Përshëndetje dhe jemi mbrëma, miqë më cënemi në skaner, në emision një qëndrorë zdjeles, ndalemi flasim tani për sëri për futbolin, ky është produkti i kampionatit, naturisht që ka hyrë një javën e 4 me ndeshjen e transmituar sot me Selzenit dhe Dinamo City, fitoria e Shiakas veç që mban dhe rikthën një lojë dhe bën garën më kompetitive dhe akoma më të bukur, hallë tek Dinamo, e megjithatë do ndalemi të flasim për këtë, por edhe për tematika të tjera. Jam me Sulejman Starovën në studio. Përshëndetje, Nevil Deden, përshëndetje Nevil. Panon Xhixo, panon mbrëma. Trajneri i ekipit kombëtar të 21 vjeçarëve me një sakrificë sublime, enkas për emisionin është në studio. Mbrëma Alban Bushi. Shumë urime për një 6 pikësh. Realisht karakteri të kësaj skuadre në këtë start eliminatorë dhe specialisti Movirus Bujar Pregja. Shkrem shofim rezultatet dhe klasifikimin respektiv, naturisht në Abisnet superiore dhe në pas në kategorinë e parë, ku java e 4 të ngriti si parin sot, shkojmë tek rezultatet fillimisht dhe më tej tek klasifikimi, java e 4 të ngriti si parin me takimin Erzenit Dinamo City me rezultatin 2-1, ndërkaq luhet nesër në orën 16 në Kukës Kuksi Tirana dhe në orën 18:30 tek Arena e Demave në kryeqytet Partizani e Gnatia, Super Kupa e Parakoshme testohet nesër në këtë përplasje të parë të kampionatit, tepër e rëndësishme kjo. Ndërkaq ditën e martë në orën 15 Laçi Vllaznia dhe po në orën 15 në Durrës Teuta Skënderbeu. Klasifikimi në Abisnet Superiore shikon Tiranën me 7 pikë, Egnatia dhe Skënderbeu me nga 6 pik, Vllaznia dhe Erzeni 5 pik, Erzeni me këtë fitore sot është ngjitur në kotën e 5 pikve, Partizani dhe Laçi 4 pik, Partizani ka 2 ndeshje më pak, Dinamo City 3 pik, Teuta 1 pik, 2 ndeshje më pak dhe Kuksi 0 pik. Ky është verdikti i superiores, shkojmë te kategoria e parë, me 4 barazimet e ditës së sotme, Apollonia Besa 1-1, Bylis Tomori 1-1, Kastrioti Flamurtari 0-0, Luzi 2008, Korabi 0-0, luhen nesër në Berat, në fushën neutrale Lushnja Elbasani dhe në Vorë Vora Bureli. Shohim klasifikimin në kategorinë e parë, vazhdojnë kryesojnë Apollonia e Bylis me nga 7 pik, Tomori 5 pik, Elbasani dhe Besa 4 pik, Elbasani ndeshje më pak për ta luajtur nesër, Vora 3 pik ndeshje më pak, Kastrioti 3, Flamurtari 2, Luzi 2, Korabi 2, Bureli 1 ndeshje më pak, Lushnja 0 pik një ndeshje më pak. Këto ishin shifrat e kampionatit, sipari të cilave u ngrit sot për të vijuar edhe nesër. Përpara se të kaloj te kronika e parë, desha thjesht një opinion nga Bushi. Elvan, çfarë kampionati do deshje të shihje në interes të ekipit kombëtar Shpresa? Një kampionat që të ketë sa më shumë trinj. Po pikërisht, pra, kjo varet që do më shumë guxim të trajnerët për t'i dhënë më shumë hapësirë. Mendoj që vetëm këto trajnerë, sepse mbase nuk e kanë dhe stokun e durë, por duhet një punë shumë e madhe tek akademitë, mendoj unë. Në Shqipëri punohet shumë pak, i jepet shumë pak dorë atrive. Janë disa tri që janë të mirë, domethënë si ke Partizani. Po megjithatë vëmendja jote është e përqendruar tek pjek superiori kryesisht. Pati kemi lojtarë katërit të parë, Elbasani ka lojtar shumë të mirë, edhe Vora ka lojtar shumë të mirë që ishte pjesë e jona Ismaili, i mbrojtësit djathtë, shumë i mirë i shpejtë. Un lojtar cilësor që mund të jenë alternativa për ekipin A, për ekipin Uistin. Për ekipin A. Kjo skem e kemi thënë herë pas here të mirat edhe të këqija të kësaj skeme të kategorisë superiore, një nga të mirat Gert është edhe sepse ti në ato 36 javë që luhet kampionati, mund të aktivizosh edhe lojtarë të rinj, sepse siç e dimë të gjithë që kampioni shpallet në Final Four. Kështu që kjo do jetë mirë edhe për ekipet, jo vetëm ekipet poshtë mesit, po them edhe ekipet që kryesojnë kampionatin, her pas here të aktivizojnë edhe lojtarë të rinj. Është vërtet se s'kan stres për rezultatin. Jo, pyet Abushin edhe për këtë, mos do pak hapësirë më shumë lojtarët në këtë prizë. Shumë i rëndësishëm, fakt shumë i rëndësishëm. Ka dhe problem tjetër që këto jo thjesht për të aktivizuar, se po që për ti për t'ia dhënë dorën. Jo, për t'i rritur, për t'i vlerësuar, jo për të bërë çoka. Po nuk e zum vend informacion. Ajo është me gjilpona pastaj. Kjo është për ta parë, ishte thjesht një ngacmim, natyrisht do të ndalemi edhe tek suksesi i Shpresave, me 21 vjeçarët, një 6 pikësh që t'jep shpresë dhe besim, do ta ngacmojmë Bushin pak më vonë, duke i marrë dhe një opinion edhe për superioren. Shkojmë tek kronika e ditës së sotme. Fitoria e Shiakut në Rogozhin, Erzeni 2, Dinamo City 1, një ndeshje e cila ishte me dy tablo me një Dinamo krejtësisht pa busull në 45 minutat e para, por që mori teren në fraksioni e dytë lojës. Ndjekim kronikën dhe kthehemi në studio.
Rikset të triumfon. Vjen edhe fituria e parë në kampionat për Elzenin që ja ka sit. Ja dolën 2-1 ndaj Dinamo Cityt, duke realizuar nga një gol në secilën pjesë dhe duke shlerësuar golin e vetëm të miqve në pjesën e dytë. Besuarit e Deli Alisit bën një lojë me dy fytyra teksa ishin më kërkues në pjesën e parë. Dinamo shumë dobët, ndërsa në dytën u treguan cinik dhe ndëshkuan atë vetëm në aksion në portën e Xhepit. Dinamo në krahun tjetër vuajti jo pak dhe tashmë sheh veten në pozita as pak komode pas humbjes së tretë në 4 javë të luajtura. Di Biagio e nis me disa ndryshime në formacion nga ndeshja e kaluar, e ftuar me Kuksin dhe në fushën e lojës Prodanin e Markun, që nga minuta e parë dhe dyshja e qendrës përpara Xhepit i besohet Beiraçes dhe Samakes. Përpara tyre Krasniqi e Loran, ndërsa Kacori i vetëm në sulm pati pas vetes mbështetjen e treshes Zabërgja, Denison e Lorenzo Vida. Në krahun tjetër Deli Alisi e nis me Hasan Belli në portë dhe kapiten Peposhin me Osmanllarin nga krahat. Në qendër të mbrojtjes Atanda me Sadikin, përpara tyre Alba e Karimanovic në sulmiana i vetëm me mbështetjen e Malikit me Çese Zekës. Minutat e fillimit janë qeta dhe çerekor shqiptar kalon pa ndonjë rast për të shënuar, me të dy portierët të pashqetësuar në portat respektive. Për të vënë provë gatishmërinë e tyre mendon Maliqi në minutën e 18 që godet me kokë dhe Recepi nuk arrin të kontrollojë topin duke e çuar në këndore. Shiakasit janë më këmbgulës dhe pas një aksioni nga e majta e sulmit Maliqi merr një top brenda zone dhe nuk fal teksa godet më njëherë duke mposhtur Recepin. 26 minuta lojë dhe zhbllokohet sfida ndërsa lojtarët e Elzenit festojnë golin. Miqt jo vetëm që nuk arrin të reagojnë, por rrezikojnë ta psojnë sërish pas një goditje të Osmanllarit, ndërsa këtë herë ndryrja e Recepit është vendimtare për të shmangur një tjetër gol. Dinamo kujtohet në minutat e fundit për të parë më shumë drejt zonës kundërshtare. Fillimisht Loran tenton nga distanca dhe fiton goditje këndi pas një devijimi. Nuk bën më mirë as Kaçori që godet me kokë dhe gjen të gatshëm Hasan Bellin. Rezultati mbetet i pandryshuar edhe pas 7 minutave të shtesës, ndërsa skuadrat i drejtohen dhomave të zhveshjes me avantazhin minimal të vendasve. Pjesa e dytë të ndeshjes nis me agresivitet, nga lojtarët në fushkë detyrojnë gjyqtarin e takimit të tregojë 3 herë kartonin e verdhë brenda 4 minutave. Miqt shfaqen më kërkues dhe arrin të gjejnë edhe golin e parazimit. Në minutën e 55 Zabërgja tregohet më i shpejtë se të gjithë dhe dërgon topin në rjet. Të kota, protestat e vendasve për faul pasi sistemi VAR çekon dhe konfirmon rregullsinë e golit. Pak minuta më vonë, është rradha e Denison të provojë të godasë nga brenda zonës, dhe topi përfundon në kuadrat. Dinamo shton presionin dhe vë jo pak në vështirësi Erzenin që vuan. Madje në minutën e 75 Fati nuk ishte me blut pasi transversa i mohon golin Prodanit që godet me kokë. Në momentin më të mirë të Dinamos është Recepi që gabon në ndryrje ndaj Zekës dhe shkakton një mjetmetër. Kahrimanovic është i sakt në goditje dhe shënon duke çuar shifrat në 2-1. Kryeqytetasit kërkojnë me ngulm barazimin në minutat e mbetura dhe pavarësisht edhe ndonjë mundësie apo goditje nga distanca, ishte shumë pak për të ndryshuar shifrat në tabelë. Në fund, lojtarët e Erzenit festojnë fitoren e parë në kampionat, ndërsa Dinamo zhgënjen përsëri dhe bëhet gati për një tjetër sfidë, edhe më të vështirë në javën e ardhshme kur do të pres Partizanin në sfidën derbi. Brenda 90 minutave pas 100 kam besim absolut te ky grup lojtar pasi besoj të kualiteti që ato kanë, besoj se ato nuk kanë limite në kualitet, por është shumë e vërtet të përgatitje fizike, sepse ky lloj grupi ka vetëm 4 javë ose 3 javë që punojmë një tjetër të gjithë bashkë, pasi dikush ka ardhur më vonë, dikush ka ardhur më herët, kështu që besoj që ditët ose koha që do kemi përpara do lidhen akoma më shumë me njëri tjetrin, do kemi edhe shkojmë deri në maksimumin e përgatitjes fizike të lojtarëve, sepse kjo është puna që ne kemi më të vështirë për momentin, sepse edhe ndeshja ka qenë afër dhe stërvitja ka qenë në mënyra të ndryshme, duhet të rikuperojmë ndeshje dhe ne e kemi pak vështirë me gjithë operatorin e ditë. Sì, ha detto bene, avevamo un po' di confusione, non avevamo... Pjesa në parë thot trajneri ishim një skuadër që e qarkullon në topin shumë nga dalë dhe ishim shumë të zgjatur në fushën e lojës, por pastaj vendosa që të ndryshoj skemën nga 4-3-3 në 4-2-3-1 duke spostuar disi Denison pas shumë muesi në mënyrë që qarkullonim ne topin më shumë dhe të ishim më të shpejt. Por thekson edhe një herë që duhet nisemi nga këto pak gjëra pozitive që kishte në pjesën e dytë për të vazhduar më tej. Është e vërtetë që në disa momente nuk i kemi shfrytzuar ashtu siç duhet lojën nga krahat, megjithatë ne këtë lloj loje kërkonim sepse me Prodanin kemi shtyr shumë përpara, sidomos në të dyja pjesët, pastaj edhe me Markun sot në anën tjetër, por Marku ishte i dëmtuar, ka luajtur duke shtrënguar dhëmbët në këtë ndeshje, por për shkak nuk ka rëndësi loja nga krahat apo nga qendra, thotë trajneri, nuk ishim të qartë dhe të pastër në pasimet tona, kemi bërë shumë gabime, ai ishte defekti i ynë në këtë ndeshje. Themi në studio.
Dinamo që bën një hap falsë, diskutuam me Starovën dhe në pjesën e parë, dhe një skuadër me dy pamje në vil. Është vërtet konstatimi që edhe vetë trajneri Dinamos pati. Një skuadër shumë apatike. Rzeni në 25 minuta e para mund bënte çfarë donte. Dhe shpërdoroi shumë në shumë nisje të shpejta, duke gjetë Dinamo një skuadër shumë të gjatë. Dhe nuk e kuptova në asnjë moment pse ishin aq apatik. Ndoshta se nuk mund të flasim për vendosjet gabuara, po kam frikë se ka të bëjë më shumë me interpretimin e lojtarëve. Por mos harrojmë edhe fakt, siç trajneri Rzeni thotë që kam nevojë për kohë, po ashtu edhe Dinamo duhet të themi që ka nevojë për kohën e saj. Është një skuadër, mos gaboj gati e gjitha eri bër, vetëm Denison dhe Prodani nga sezoni kaluar, dhe disa projekte të reja sportive që po ndërtohen atje, mendoj që duan kohën e vetë. Por gjithsesi, mori një 3 pikësh para disa ditësh në Elbasan për ballë Kuksit, ku edhe mund mos të merte ato, ndërsa sot, realisht, me episodet, e pjesës dytë, besoj që humbi pikët. Por, një skuadër, mendoj, me kaq shumë emra brenda, që nuk janë të pakët, duhet të jetë pak më konstante dhe më stabilizuar në zhvillimin dhe interpretimin e një 90 minutësh. Duhet të jetë më stabilizuar, çka do thotë sipas Nevilit, është me oscilacionet e Dinamo. Dinamo ka bërë vetëm neshën e parë të mirë, pastaj u kaluse në diplomaci, neshja e dytë në korë që ishë 20 minuta që mund shënonte, po e kam të ndisa e fa që ta them dhe jertje, 20 minuta ishë në eksistente, pastaj me Kuksin e një të gjë, pjesë dytë Dinamo nuk ishte, oscilacionet kanë fillu dhe janë radhëse dhe janë serioze. Edhe kryesisht, si shta dhe në Nevili, nuk është punë, se ta ne i për të rritë skuadrën e vetë nga 4-8, Denison aty ishe, mas pykës që në fillimi ishe, po, për të mbrojtë skuadrën, po, ajo që tha, tipike ishe, pasime, gabime, këto këtu, kështu që Dinamo ka oscilacione, e dha ato ke, mos e përsëri, se dha në eshin e parë dhe na u duk, sikur është edhe një prej emrit madhe për gjithë, që është një konkurent për, po, me praqitin e tërejt anishme, është problematike. Dy lafe për Erzenin që diskutume dhe në direkt mas neshës. Kjo skuadër ka marrë shumë golla, ka lutë shumë mirë futbol, nga javë pare dhe imësot, por ka marrë shumë mirë. Dhe Shqipni këtë rastin këtu, 3 Dinamos me 4, shto dhe portierin atje edhe një tentativë i tjetë dhe marrin golla. Pastaj e rrugullun, sepse u mbrojtën komplet një blok të ullët, edhe Erzeni me këtë doken të përnën dhe më me qefë, këto se kanë kohë për të rrugullur, gjithë skuadrat kanë për të rrugullur, ndërsa skuadrat e forta i kanë tregu dhomë dhe që në fillim, Tirana, ashtu Partizani, ashtu të fortat, pa i tregojnë se ku që janë. Këto të që janë një grupë skuadrat që do të presim nga javë në javë se që të ndodhi, sepse kanë oscilacione. Pano, ishin dy javë të para, Dinamo bëri lojë, nuk mori pikë. Treneri reflektoi në sfidën me Kuksin, nuk luaj të mirë, po morëm pikë. Në një kohë që vjen prapë në një fush, si sot mja malore, ku trajneri duke që ishte më me këm tokë, ma dje dhe shprehu një moment që ndoshta unë nuk kam ditur t'ja transmitoj mirë skuadrës, atë që duhet të komportojnë taktikisht. Ne dim shumë mirë që në futbol vendos cilësia lojtarve, cilësia skuadrës, por sot në stadiumin e Egnatias, që u zhvillua ndeshja, atje unë pash një diferencë në karikimin e skuadrave. Pra, në qovë se ti e shikoj e Erzenin 100% që në fillim duke par një ndeshje grintoze, me grind, me shpirt, nga anë atjeder Dinamo nuk ishte e tilë. Jo vedhëm pjesën e parë, po edhe pjesën e dytë. Momentin që shënon Dinamo, a i goli ne dim të gjithë që ti jep entuziasm, ti jep shpres, atmosferë brënda e skuadrës, dhe duhet të ishte Dinamo ajo që të vazhdojnë të presingun për të porta Erzeni. Ndërko, prapë ndodhi e kundërta. Erzeni është nga këto skuadrat e vogla që ndeshjet tila, karikimit duke dhe më dhe në që thodo njërë Starova e kanë të shkruar në balë. Po atje ishte vërtet diferenca e dy skuadrave që njëra e donde me pa tjetër këtë fitore, nga ana tjetër Dinamo më duke pak apatike, tha dhe pak në vili. Por, unë mendoj që duke qënë këtu qdo javë, i themi të gjitha të mira dhe të këqijat e skuadrave. Dhe Erzeni u pa, ishte dukshme që pas minutës 60-65 ra shumë fizikisht,
Dhe un jam i bindur që kjo skuadrë do ta vuajë shumë mungesën e një qendërsulmues i rol. Mihana, përveç se ka bërë maksimumin e maksimumit, nuk mund ta bëj dot atë rol dhe kjo skuadrë do ta ketë të vështirë vazhdimsin. Ndërkohë, nga ana tjetër Dinamo e pash që kishte shumë cilësi të lojtarët që kanë mbledh, po akoma nuk është bërë një ansambël kompakt me njëri tjetrin. Mos harojmë që Di Biagio ndryri me zvëndësime që pjesën parë, që mes të pjesën parë, duke larguar Krasniqin. Pra, atje e pa dhe vetë që diçka nuk shkonde. Që të vazhdoj logik në panës, ti me sinqer. Mendoj që edhe entuziasmi edhe mbështetje tifozëve Shijakës është një armë shumë e fortë për këtë skuadër. Më thënë edhe nga një 20 minutë shumë fund që mund të prisit edhe dorëzoheshin fizikisht, ata mundohen pastaj që të nxjerrin diçka më tepër dhe ky është entuziazmi që u mundua edhe trajneri i tyre ta shprehte domethënë me superlativa besimin për grupin e për cilësinë që ka. Pa krau tjetër është e vërtetë ajo që Pano prek. Dinamo kanë frikë se presioni i madh po e mundon. Dhe ky presion ka qenë i madh që po mundon edhe skuadrën psikologjikisht e bën që ajo të shfaqet të dobët. Dhe nuk po konfidu për mendimin tim, ajo që tha Starova është e vërtetë. Nuk po konfigurohen veten në katë, do të thënë në Final Four ose po ta kthejmë shqip në katër ekipet fituese. Do të thënë nuk deri në këtë moment që ne flasim, nuk mund të themi që i ngjitet tyre katër skuadrave fituese që do jenë në fund sezonit. Dinamo për momentin. Për momentin gjithmonë. Gjithmonë për momentin, por për rezenin dhe i atencionin nuk është thjesht vetëm përgatitje fizike, është minuta e 55 kur marrin golin, ka çdo 100 sekondën e parë. Që në fillim, filloj Dinamo që përlundë me i fush, po bote presion, po sulmonde, edhe minutën e 55, ajo është do me thonë, sa jo 3 kundër 4, afrojët dhe i 5, i gabon dhe për tiri, edhe duhet të rrgullojnë fazën të investive. Kupto? Se pastaj, kur morën armë morale me gabimin e Recepit për tirit, që barazun, u mbrojtën shumë mirë. Shkon avantazh. U futën zotrim Topi, kur kalon avantazh, në fakt. Po s'ka. U futën zotrim Topi, u mbrojtën mirë. Shtun sigurisht edhe dy mbrojtësa shumë të mirë gjatë, qoftë Kaçorri, qoftë Selmani, e binduan me pesë për të marrë rezultati janë gjona që e shohim më vonë. Fakti që ndron Pano që në pritshmëritë, edhe Kaçbufi edhe Selmani. Dhe Selmani në pritshmëritë e momentit ajo që thash është fakti që i bën mirë Garës. Kishim në paragjykimin logjik, pra paragjykimin logjik, po përdoj një metaforë që mënyrën se si hyri Erzeni në kampionat shpejt e shpejt me ato shqetësime, tik presidenti Ardi pa stabiliteti lojtarët pa kontratë, po dhe Kuksi për arsyet që i dim, të paktën Erzeni tashmë i jep një konotacion tjetër Garës në pjesën luftuese. Me shpresën që dhe Kuksi do të rikthehet në mënyrë që të shmangim atë paragjykim që ndoshta ne vetëm ngritëm. Kjo është e vërtetë. Erzeni nuk e tregoi vetëm ndeshjen e sotme. Mos harojmë ka barazuar në minutat e fundit në Laç. Pra është një skuadër që sezonin e kaluar e tregoi gjatë gjithë javëve që nuk dorëzohet kollaj. Sezonin e kaluar ju kujtoj të gjithëve ishte 2-0 po humbiste në Shkodër, barazoi 2-2 ose humbiste brenda me Partizanin 1-3 barazoi 3-3. Pra është një skuadër që dëshirën për të arritë rezultati e ka, domethënë të është e dukshme që është... Edhe që nuk e ka të gjëtu edhe. Po. Që se ka pyrkën e parë, sepse... Po të kishte një... Atanda Sadiki, nga dy centralë që mund të kënë zilisht do ekipë superiore, apo ja. Me gjithë Kaçbufin edhe Selmanin, janë 4 lojtarë vetëm për dy vende. Mes fushë... Karimanovic nga më të mirë po, dhe sezonit ka, kaluar... Pa tjetër, ky Osmandari me Peposhin... Pra... Apo ja, ky Maliqi që ishe më i mirë në fushë, do të thëshë. Besoj, nuk e di se keni pa. Nga më të mirët në fushë, është e vërtet, por nga ana tjetër, unë jam i bindur që gjatë një kampionati, ne do shikojmë ulje ngritje të çdo skuadrë. Edhe Dinamon që e shikojmë në këtë gjendje, jam dakord me Nevilin që është një skuadrë, sepse herë pas herë Di Biagio e thotë, ore, mos harroni që jemi një skuadrë që kemi ardhë nga kategoria e parë, pra për të ulur pak atë entuziazmin e fillimit, e lajmeve bombastike, e projektit Dinamo City e tjerë. Di Biagio e ka pranuar që jemi një skuadë që vim nga kategoria e parë, pra duhet kohë për të parë ndoshta Dinamo në vërtet.
akoma mbase ky kampionat nuk ka po. Pikërisht po. Dinamo, duhet Dinamo vërtet neve ne kemi hyrë po java katë, po do kemi kohë të diskutojmë, sa duhet me diskutuar që nga portieri dhe gjithë lojtarët se çalëtarësh ka brenda. Ashtu i bie që të bëjmë në mënyrë fragmentariste, okay. Atë do të kemi mos do të kampionatit. Do vi momenti se do kalojnë javën. Në fundit, Bushi të thotë diçka në 4 javë një lloj apo është ende herët. Në paraqitjen e skuadrave më sa ke parë. Unë kam parë Dinamo dhe kam pëlqyer shumë në javën e parë të kampionatit. Besoj me Tiranën, po. Kishte një futboll ndryshe nga ajo që kemi mësuar në kampionatin shqiptar. Një futboll që dilte rrjedh shumë. Do duket dora trajnerit do të thuash. Po patjetër që javën e parë kam parë një ndeshje 90 minuta, nuk i kam parë ndeshjet e tjera dhe kam parë pjesën e dytë sot. Ëh. Edhe duhet futboll të bukur dhe mundova që të është trajner që tenton, domethënë të bëj futboll, të bëj diçka ndryshe, domethënë në një kampionat pavarësisht se është italian që i mësuar gjithmonë me italianët që më shumë mbrojnë sa sulmojnë. Se ti bjaqëm duke diçka ndryshe. Këto ndeshje të tjera si kam parë, po më pëlqen se kishte vendosur ekipin në një kohë shumë shkurtër. A di se shumë po çudi e madhe pra që si ishte vetë ajo ndeshje. Gjithë tjerët kanë ardhur kështu. Tek ndodhi edhe më atë që e përmenda pak Bushi e ka shprehur në përfund në dy ndeshjet e para se ka bërë mirë me Tiranën, siç the, ka bërë mirë dhe me Korçën, pavarësisht se u rraf në të dyja. Ka bërë jo, shumë mirë. Jo, Gerdi mos e kalo kështu, ka bërë mirë me Korçën. Ka qenë 40 minuta blackout, Gerdi. 20 minuta dhe parë mund bënde gol, jo një po dy, zbore një, po 20 minuta blackout nuk lejot. Me Tirana, pse ka përqy buqe dhe gjithë në tjerve, se siguron dhe ma te përjetar se Tirana mbrojtje, se sulmon dhe me forca, mbrojtë Tirana me 6, to me 7, e rujti gjithë kohës, skuadra në grup, edhe pse, kjo është futbolli modern, pra. Se nuk e bën prap, janë të rëneshe rrata. Me gjitha të, prezidenti Bardhi më thot që duhet akoma të presim pak thonë. Atë edhe që t'ia kërkosh tani. Një produkt pavarësisht se javët ikin prezident. Me gjithë respektin rolin e trenerit, noi nuk është se po diskutojmë. Jo, absolutisht. Ajo as vetë diskutim se nuk ka nevojë ta vërtetojmë tash nëse kush do të bjaqë, kupto? Pa pavarësisht që lart qof po vazhdoi edhe trajneri do marrë ato vetat. Di Biagio ne duhet të themi që kushtet janë krijuar sigurisht një skuadër, po themi elitare të superiores. Ka bërë fazë përjetore në Itali, vërtet merkato u bë pak e vonuar, po themi lojtarët erdhën në pas kusht ka peshuar edhe pse ishin Itali me kushtet. Por është kushtet optimale dhe mua domethënë e vetmja pikpyetje është që pse çdo javë duhet të ndryshojë formacioni. Pra Dinamo e nisi me mesfushor Krasniqin, në Korç pastaj me një mesfush ndryshe, pam dy tre ndeshje Andonin. Mirë, prandaj them që akoma atë që do të flasim të vërtetën. Asi nuk besonte ke kjo Dinamo që të bërja të neshin e parë. Së besonte se ja ku i keni emra tu. Me trajner internacional, me trajner i shpresës Italis, me trajner që nuk diskutohet që është trajner shumë i mirë, po po ti ishtë shumë mërshin gjithë mori janë dhe dilë që kampion. Jo, ashtu është. Me gjithë shofin si cilë rritarve dhe që do presin. Me gjithë atë, me gjithë atë, me gjithë atë, ka një shpreje, me që ka trajner italian, ti e jo italian, jo, po trajner elite, po thëmë, jo italian. Elite, dakor. Elite, me gjithë trajner italian, presidentin e Dinamo se kemi filo italian, ti e gjithë ditë në raj, tuto somato, Dinamo ka 3 pikë. Jo do të thotë, në fund, vlen pikët. Kjo është diskutimi që po bëjmë. Kjo është në në atë që do të thënë që dakor loj mund prodhojmë, raste mund të bëjmë, ai është prerë vetëm si ka pranuar. Me thon drejtën e tham si ka pranuar Di Biagio me këtë roz me marrje ekip. Se në moment që ti po themi atë se legët të rrogën e shohin të gjithë. Po kur marrë punë me rrogën tatë, po skuadra si është, ne i dim të gjona. Edhe ai bravo është neri mot që na ka ardhur në kampionat, ku ta gjend kët vjedhë 2-3 sekonda këtij. Po. Me gjithë respektin për kolegët tonë që janë në Shqipëri, ose po. Pregja, çfarë raste kemi këtu? Faktikisht 3 raste kemi zgjedhur. Atëri për cilëllim to edhe me Bujarin, meqenëse kishim edhe gjatë pauzës, gjatë pjesës së emisionit. Kemi minutën 18 kur është një rast brenda zonës së Dinamos, do ta shohim momentin kur është rrëzuar lojtari i Erzenit. Hedhim pak më vjen aty, lutem pak vëmendje, po. A do të kish momentin? Duhet të thonë që arbitër është Krishik Bajrama, është arbitër i FIFA-s për sistemin VAR. Ky është momenti kur faktikisht lojtari i Dinamos për mendimin tim ka goditur topin dhe nuk e ka prekur fare lojtarin sulmues të Erzenit. Shikojmë që i bie topit midis këmbëve, i largon topin pastër dhe është një simulim i lojtarit të Erzenit. Bravo arbitri. Simulim ndoshta jo sepse nuk ka kontakt penalti. Penalti s'është, po them simulim sepse nuk ishte për gjithë gjë. Sepse ai nuk e ka prekur fare, ai ka goditur vetëm topin. Dhe arbitri shumë i saktë, shumë i mirë. Absolutisht po. Por gjithsesi, lojtari i
i Erzenit, ka qëndruar e shtrirë, ka pretenduar dhe prandaj them që mund edhe të ndryshkojë për simulim sepse e ka simulim. Arbitri ka pasur fush pamje të qartë dy. Rasti tjetër, momenti tjetër. Vazdojmë në momentin tjetër do të shohim golin e Dinamos. Është pretenduar faktikisht nga ekipi Erzenit për këtë gol, por që mendoj që nuk kemi të bëjmë faul sepse lojtari është mbrapa portierit, portieri nuk ka arritur ta vënë kontroll. Po i lojtari që ka inercia që ka hyrë brenda portës. Si është rregullorja? Jo, ai nuk ka lidhje me pozicionin e shoje. Jo, s'ka lidhje fare me pozicionin e shoje sepse para punës ai lojtar nuk shqetëson dhe nuk pengon asnjëri. Ai lojtar, okay, ta shërojmë këtë të drejtë. Ai lojtar është futur për inerci brenda, nuk është se e ka bërë me qëllim. Dhe ai lojtar nuk ndëshkohet për atë pozicion të cilin ka, sepse nuk pengon njëri, nuk është në rrezet portierit dhe nuk ka prek topin dhe nuk ka pse të ndëshkohet. Jo, unë si kuptova. Pse ishin protestat? Domethënë ishin protestat për faull, po mendoj që portieri ndjen diçka, po është mbrojtësi vet, ai për atë kanë besoj protestat për atë i kanë bërë, vetëm për atë rast. Ky është rasti dytë për të shkuar pastaj tek 11 metësh i dhën për ekipin e Dinamo. Ky është momenti kur portieri kërkon të shmang sulmuesin, gabim i ti, nuk e prek më topin, pengon pastaj lojtari i Erzenit, shkon për të luftuar me topin dhe pengohet dhe rrezohet dukshëm nga në një lloj mënyre tregoi edhe trajneri një fair play Di Biagio, lat kuptoi që ky portier kur na ka shpëtuar në disa raste sot. Ok, nuk e tha sot, po u kuptua ajo që sot u pranua si gabim, domethënë. Një moment, sepse ai ngriti, ok, ky e ka tërhequr, e ka mbajtur shumë dhe pastaj ngrëduar, domethënë që s'kam bër gjë. Ndoshta ka tentuar të gënjej arbitrin aty, po Bajrama ishte ky është momenti. Kjo është dana, kjo është dana pozitive e Di Biagios që nuk thot edhe për gabim nuk e përmend fare. Nuk ka trajner që e hedh poshtë lojtarin e vet. Nuk ka trajner, them që pas ndeshjes. Po ka një njerëz që i del nga shpirti që mos kishin bëhet gabim, nuk do se do fitosh. Mund ta thotë më të zbudhur. I del nga shpirti. Mund ta thotë më të zbudhur. Kto ishin rastet për Kto ishin rastet për këtë ndeshje? Ne ecim, trajtojmë një skuadër tjetër, natyrisht to i trajtojmë në skanerin superiore ser pasere para dhe pas ndeshjes. Sikundër kemi bërë këtë javë, vjojmë nesër apo dhe në VMC, nesër janë dy takime Kuksi Tirana dhe big match i javës Partizani e Gnatia Superkupa e parakoshme, por dhe të martën Laçi Vllaznia apo dhe Teuta Skënderbeu. Po duke u ndarur tek Laçi dhe Teuta ishte e papritshme ajo që ndodhi në Laç dhe një le të themi goditje që mbas edhe vet Laçi nuk e mendonte që do shkonte ashtu. Ndjekim kronikën dhe kthehemi flasim pak për do dy skuadra. Rezultat vrastar në Laç pas një performance të mirë me Tiranën, Teuta dorëzohet, pson 6 gola. Longo merr përsipër përgjegjësinë e humbjes, por e konstaton si të paakseptueshme atë që lojtarët bën në fushë. Laçi tregon potencialin e tij, pasi jo vetëm fitoi, por dominoi me 6 gola të shënuar. Dursakët dhe shfaq rrisht forcën dhe fuqinë e një skuadre me grind dhe jo pak agresive. Një pjesë e dytë spektakolare e sfidës me 5 gola të shënuar nga të dyja formacionet dhe kontrolluar tërësisht nga Kurbina. Si në kraun tjetër, paraqitje e shëmtuar e formacionit Longos që zhgënjeu pritshmërit pas ndeshjes me Tiranën 2-2. Bejzade e nisi sfidën me rreshtimin e preferuar 4-2-3-1 ku Sobovari i mbështetur nga Tredhëmshi Melo Ujka Bajramaj formuan repartin ofensiv. Kryeziu me Manellarin për parambrojtjes, ndërsa në mbrojtje 4-shia Qato, Mjaki, Da Silva e Kurti. Longo e nis me 4-shin e mbrojtjes Kotobelli, Qaqi, Iliazi e Kruja dhe përpara tyre Beqja, Gjumsi vetëm në sulm i mbështetur nga Peposhi, Filiari, Fejginolari. Sfida nis me njërë mirë për vendasit që festojnë golin e parë pas vetëm 9 minutash. Aq ju deshën Sobovales për të ndëshkuar demën dhe për dhënë avantajin futbolistëve të trenerit Skerdi Bejzade. Miqt mundohen të reagojnë me Gjumsin që kërkon shokot në zonë e Laçit me arkime, por pando një rrezik për Dajsinanin. Cordeiro pati i mundësit shkëllqyër përshënuar nga fare afer, por braziliani gaboi në mënyrë të pabesueshme. Me sfëshori bardhezimve të tonë sërish pak minuta më vonë dhe gjenë në pozicion demën. Gardiani dursakve nuk mund t'i bëja zje predhës e ujkës e cila përfundon rjetë, kur binasit në fest pasi shojnë vete në avantaj të dyfisht,
pas vetëm 24 minutave lojë në Laç. Në fush tashmë është vetëm një skuadër që kontrollon dhe dominon. Vendasit ishin fare afër golit të tretë, ndërsa këtë radhë traversa i vjen në ndihmë të besuarve të Longos pas së djathtës së Bajramit. Italianin ndryn me zëvendësime, teksa edhe në fushën e lojës edhe Gajtën me Dacin dhe Dursakët mundohen të shënojnë duke krijuar mundësi të mirë me Gjumsin, i cili nga jashtëzone godet traversën dhe në pas gjata nga një pozicion i favorshëm përplas topin në shtyllë. Pjesa e parë mbyllet me një aksion të bardhëzimëve që nuk finalizohet siç duhet nga Qato. Pas kombinimit me Sobovale, fraksioni i dytë i ndeshjes nis me po të njëjtat formacione dhe me vendasit më kërkues, të cilët nuk vonojnë të gjejnë edhe golin e tretë. Cordeiro tregohet i shpejt në të 56-ën kur Gjuan duke mposhtur për herë të tretë Demën, goli i parë me fanele Laçit për brazilianin. Teuta duket e pafuqishme teksa pson edhe golin e katërt nga Bajramaj që thellon e përsin në 4-0. Miqt mundohen të reagojnë, madje arrin edhe të shënojnë me Beqajin, por VAR sinjalizon edhe pozicionin e jashtëlojës dhe goli nuk konsiderohet i rregullt. Mbrojtja mike është pothuajse inekzistente dhe minutën e 78 Laçi shënon edhe golin tjetër me ujkën, çka e çon në 5-0 rezultatin. Rezultat që mbetet i tillë deri në minutën e 90 dhe arbitri akordon 3 minuta shtesë. Mjaftueshëm këto për të realizuar edhe dy gola të tjerë. Fillimisht është Euta që shënon golin e nderit me gjatën dhe në aksionin pasardhës Myrta shënon për Laçin golin e 6. Fitoria e parë e Laçit, që i dërgon sinjale të forta vllaznisë kundërshtar i radhës në javën e 4, ndërsa Teuta mbetet në vend të parafundit dhe 6 golat e psuar kanë lëkundur jo pak ambicjet e djembëve të detit në këtë start kampionati. All things that we know to do and we do every day. Ajo që nuk shkoj, domethënë nuk shkoj asnjë lloj gjoje, nuk bëm asnjë gjë nga ato që kishim bërë gjatë gjithë këtyre ditëve, është e pabesueshme edhe për ne. Futbolli është çështje balance dhe normalisht kur s'ke balance në vuan shumë, ashtu siç ndodhi dhe mendoj që ishte edhe pjesa e lojtarëve pa eksperiencë që mund të kemi në fushë. Jam i mërzitëm sepse nuk luajtëm fare. Normalisht po të kishim luajtur nuk do isha mërzit as pak edhe nëse do kishim humbëshën, po thash të shtatë topa të zbuluam kundërshtarit të ketë shumë aksione, jam normalisht jam shumë i mërzitëm sepse i punojmë çdo ditë. Objektivi jonë është që tym për çdo ndeshje që të fitojmë ndeshjen, të japim maksimumin. Sa i përket ekipit të ri, unë e kam përmendur vetëm herën e parë në studio që kemi ekip të ri, po s'u ta përmend më, sa duket si justifikim. Këtu ka lojtarë shumë të ri, talentum. Puna ime është me këto lojtarë që janë, duhet bëj diçka. Tjetra për kërkimin e Melos ose për forcim në rase, folëm momentin e fundit, kemi folur me presidentin dhe ai arriti të siguroj që kemi edhe dy afrime në fund të merkatos. Dhe ka objektivin çdo ndeshje me fitu, do të thënë, siç e kemi ne atë ide, ja përcjellim me lojtarëve. S'kemi frikë si lloj kundërshtari, provojmë të luajmë futboll, provojmë të luajmë taktikisht sa më afër. Tani s'sa të arrisim objektivet. Ishte ambiciozi Bejzadhe në pankinën e Laçit, të bëri përshtypje kjo performance të Udës nga një ndeshje e bukur me Tiranën, e luftuar, në një rëshqitje pa sens me Laçit. I pashë që kishte mungesa, mbrojtje, edhe to raste ndodhin i qikë radhë, i ndodhë, në kam pasë qëtë shumë, këpëto. Por, vjen keqë ajo që the, ka i neshe shumë e mirë ekipi, se këto humbjet janë, nuk është puna pikve, se humbë 1-0, 2-0. Kur humbë betë këshu, kjo duhet të haro shpetë, nuk është kollaj me haru këtë humbje. Këto humbje janë humbje që i ma menë diri në fund vitit, kujtohet. Po, duhet të kenë forca edhe besoj se me rikuperimin e lojtarëve, a pas që aty Jasçi mungon dhe për shumë. Po, Jasçi po. Apo që kryesori. S'po them edhe për lojtarë tjerë, po nesër janë gjëra që ndodhin edhe. Nesër nuk ka koment, se vetëm shënon Laçi edhe... Gjëra që ndodhin. Ndodhin duke pa. Ndodhin nga herë, po shdo s'ka edhe me gjashtë. Po jam o do dhe djerë në derbin e Milanos. Kej kamenatë është e boli 7-0 me Romën sot.
Ajo e bëri që tre prena shtëpi. Mendoja do bëj një analizë më të thelluar, edhe për faktin që unë nuk e kam. Edhe për faktin që se kam panesh. Edhe për faktin. Megjithatë, se ne kemi qenë në mision bashkë duke të. Jo, s'kemi qenë atë ditë, megjithatë kjo do të thotë që kursimi bashkë më shikon, domethënë Levin. Ose do ketë qenë emocionalisht e katër që unë alasi kam marr masat për emocionalisht. Deri pra masat gavim i madh ky. Levin. Tani që të flasësh, e pam dhe ditë, drejtuam mishim e pamën në studio. Ndjesh gabime pafund. Sepse vetë rezultati të të jep këta avantaj për gjithë pa fund në çdo gjë. Që tu ishte një ekip i gjatë, që nuk ishte shkallëzim. Po ajo që ishte më rëndësishme për mua, një skuadër që nuk e pam që të dy luftonte, dhe më thënë, dy luftonte vetëm Arifin i mesfëshori talentuar, dhe të linjës 2007. Metra pa fund dhe i gjëmonë në kundështarët nuk dorëzoj. Ndoshta, dhe më thënë, për të bëj një formë batute, më shumë ka vujt Jazhiu dhe ka luftu Jazhiu duke pa neshen, duke vujt, se sa lojtarët brenda në fush. Unë e përsëris dhe besoj që jam i bindur ke kjo që them, që Teuta në qofë se nuk shfaq fëtyrën si që shfaq për Ball Tiranës, do ketë gjithmonë problematika, sepse ishte një skuadër grintozë dhe ndoshta krasimi vetes me Tiranën mund të këtë bërë pak dhe dëmë vetë kënesis lojtarëve brënda tyre. Kanë menduar, por ne kur përballen me Tiranën në të formë, mund përballen me çdo këndë edhe me një impenjim apo një përqendrim pak më të ulët. Pak më të ulët. Realisht mungesë e madhe është Jazhi. Po. Se përpos që është një nga lojtarët kryesorë të skuadrës së mos në repartin e mbrojtjes, por është një nga ata që mund të japi këtë impuls që un po them, pra në qovë se kjo skuadrë nuk ka dy luftime dhe nuk ka shpecine dur, atër bët, mund edhe të shpërbët si që u shpërbët kësë rada. Ano? Tani, me një rezultat 6-1 është, ka pak vlerë analiza, sepse e dim vetë ata brënda për atë që ka ndodhur. Gjithsesi, unë mendoj që zvëndësimet e kryera nga Teuta, që minutë 37 dhe për të kaluar në aventurë, në një ndeshje që është 2-0 dhe gjithçka mund të ndodhë në një ndeshje 2-0, ndoshta pastaj bën akoma më të pamundur kthimin e rezultatit nga Teuta, sepse zvendësimi pse bëhet? Bëhet që të ndryshoj ritmi i lojës, të ndryshoj historia e ndeshjes, ndërkohë që përveç shenjës të një traverse, mos gaboj shtylle, nuk është se sollën ndonjë gjë tjetër zvendësimet. Dhe aq më pak mes fusha e Teutës humbi përballë me fushës, ju kujtoj që ishte vetëm Fili dhe Arifi në mesin e fushës edhe një formacion 4-2-4, tani u smar për si për të flasë si trajner këtu, po e pash pastaj me vazhdimin e ndeshjes që ishte e kot, domethënë ishte e kot që Teuta të luftonte përballë Laçit që duke edhe më grintoz, patjetër kjo që thotë Nevili ishte e dukshme që Teuta nuk ishte grindën në ndeshjes me Tiranën. Me Tiranën. Besoj Bushi ti si edhe skuadra e tjera që për efekt të punës, po edhe për efekt të, agendës, Teutën e njeh që është ndërtuar në minutat e fundit. Ka lojtar, le të themi, jo të nivelit bombastik, po megjithatë është ndërtuar mirë dhe reflektoi javën e parë me Tiranën. Mendoj që është ekip i ri, ashtu si shtati juve, ndërtuar në minutat e fundit, me lojtar shumë tri brenda dhe është përdisën brava ditë lungu që të futesh në të linja 2007 që t'japësh mundësinë me lynë kamionatit shqiptar, kjo është diçka shumë e madhe, mendojmë, për i trener, me edhe ndorën ati futbolisti. Është i talentuar për mendimin tim, po në base edhe nuk e ka atë që të marrë Teutën nga dora, dhe më thënë, sidomos ndeshjet e Laçit. Është një lojtar premtues, një lojtar për të ardhmen. Rezultate 6-1 ndodhin futboll, këto rezultatesh. Nuk është se jemi mësuar gjithmonë duke parë Teutën, duke humbur gola, po çdo ekip mund t'i ndodhi në një herë në futboll që të hajë 6 gola. Atë që shtaj trajneri që ishin të zbalancuar, pra nuk ishte balanc ekipi. Kurse me Tiranën ishte diçka tjetër, me Tiranën ishin më të balancuar, kishte ekuilibër ekipi, ishin mbroshin më mirë. Por nuk duhet harrojmë edhe Laçin që ishte Laç shumë i fortë, i Laç shumë agresiv, i Laç me intensitet shumë të lartë që kërkonte çdo moment gola dhe i Laç që pret çfarë shikoja dorën bën me mellin tani këtë javë, kështu që ishte një Laç shumë i fortë. Mendoj që Teuta do ta kaloj këtë ndeshje, nuk ka problem rezultate se gjëra që ndodhin në futboll, do të vijë ato ditët e mira sepse ka trajner në duhur, mendoj unë. Ka dhe lojtar të ri, është një ekip që luan futboll bukur, sidomos në fushën e vet. Mendoj që do ta kaloj mirë sepse ka cualitetin brenda gjithsesi, megjithëse ka dhe shumë të ri. Ka të bëjë dhe historiku do njëherë, historiku i përballjeve.
kujtoj që Laçi është skuadra që vitin e kaluar i ka marr 4 fitore Teutës. Brenda jashtë bile një nga fitoret ishte duke fituar 2-0 Teuta në Laç edhe kthehet ndeshja në 4-2. Ose vitet të shkuara kur ka filluar kampionati që ka fituar prap 15-0 Laçi. Prandaj them që vlen dhe ky historiku i përballjeve direkte mes dy skuadrave, por ndoshta mungesa e Jazzi, ajo që thuhet sepse është ai lideri i mbrojtjes që Teuta ndoshta ka varur shpresat që të jetë ai lideri i mbrojtjes për këtë sezon. Dhe ajo që pastaj tha dhe trajneri, domethënë diçka që na mungonte ishte e dukshme krahasimisht me ndeshjen e Tiranës. Pra atje luftoi dhe fitoi çdo dy luftim, kurse këtë radh as luftoi, as fitoi ndonjë dy luftim me lojtarët e Laçit. Megjithatë, ajo që përmendëm, ne ishim në studio ditën e premte Starova, ishte fakti i trajnerit që i doli i vuri gjoksin humbjes, në aspektin marrë përsi për çdo lloj përgjegjësie për këtë, por në krahun tjetër, Laçi kuptoi për një analist të thellë, një sekondë ta mbaroj, pastaj Laçi kuptoi edhe faktin që marrë përsi për përgjegjësi, po kjo që un pash në fush ishte e papranueshme. Ai e filloi ndeshjen e parë me tre central me Triane Maniman, dhe Jazzi del në një dy luftim edhe gabon ky Iliazi, që kishte afër edhe Kotobellin, të radhë ka luajtur dhe Qaçi, edhe ndryshimet bëjnë ato të vetën. Dhe pastaj një skuadër që si Laçi që ka lojtar cilësor, ka dhe lojtar të ri, ha. Pastaj kur shef me 2-3-0 që shlirojnë gjithë edhe godet dhe kundështari pastaj. Po, fakti është që disa sinjale i pasë me nesër me Tiranën që ajo ishte mrekullia e Teutës që arriti ta kthej lojën edhe të lysh kërqyshëm, se filloi lojën me 1-0 me i dhuratja dha. E këto janë që nuk duhet përsëritë, se kur fillojnë që përsëritën nga bimet pastaj është e vështirë. Kështë për ta parë, pritet reflektimi ditën e martë. Edhe me që kemi bushin këtu, po? Laçi ishte një nga skuadrat që kishte më shumë lojtar me shpresa. Në ekipin Shpresa. Në ekipin Shpresa dhe nuk e gjeti alibin, e thashtë datë ditë në emision, trajneri që të thoshte që shiko se kishim disa lojtar të angazhuar me Shpresa, sepse fitoj, edhe në fakt. Laçi ka pas gjithmonë Shpresa, nga të vetëm e ekip që Laçi ka pas. Në këto vite që jam u trajnë Shpresa, Laçi ka pas gjithmonë tri. Dhe më të nështë nga të vetëm president që jep dorën trive shumë. Ok. Tani, ka shumë lojtarë. Ka shumë lojtarë dhe kjo shërben në shmirë. Shofim dhe dy momente, për para se të flasim pak me Bushin, dhe rikëthejmi pak e kategorisë parë pak më vonë, po, Bujer. Në ndeshe pa probleme faktikisht për arbitrimin Laçi të Uta, dhe shofim dy momente në këtë ndeshe, është momenti i golit parë, që u dyshua fillimisht për një pozicion as loje, por VAR dhe asistenti e konfirmuan, dhe kështu që goli edhe nga pamjet dhe nga vizimet që janë bërë, tregon që ishte i rregullt dhe nuk u anullua nga asistenti dhe as nga VAR, u konfirmua pra. Ky ishte rasti i parë për këtë ndeshje, ndërkohë që kemi edhe rastin e dytë kur pam një goditje të shtyllës dhe topi faktikisht goditi ranë shtyllë dhe pastaj poshtë, por që fillimisht u duk sikur ishte në vijë, por ky top faktikisht, por të shohë pamjen ballore, ka qenë gati 1 metër larg vijës, larg shtyllës pingule, kështu që nuk kemi të bëjmë fare me rast për gol në këtë moment, por fillimisht ishte një pamje e vështirë për ta evidentuar sepse dukesh sikur topi që kaluar vijën, por faktikisht nuk ishin bënë me... Këto ishin dy raste për këtë ndeshje. Mirë, shkëputemi pak një moment nga pjesa e futbolit, ndalim flasim pak për ekipin kombëtar të 21 vjeçarëve, Alban Bushin e kemi në studio, por për para sajt, naturisht, referohemi dhe një tematike që në fakt nuk është se do ta bëj tematikë, kam përshtypjen në kajsa jemi në panel, nuk pushon telefoni gjatë ditës për bileta, mos më thua jo pano, Alban, Arova, Neville, Dujar. Fakti është i laftarshëm, kërkesa e shqiptarëve janë të frikshme, janë 22.000 vende në stadium, janë bi 260.000 kërkesa për bileta, që nuk janë kërkesa teke, po janë 260, her 4, her 6, se ka dhe personaje që thonë, mi gjenë 10, po të marë 8, po 15 i ke, po 7, dhe kjo është një histori, në e kjo e histori suksesi, gjithsesi. E një moment që është një moment jashtë zakonqëm, bajmënd mund këtë ndodhur me Serbin, një kërkeset tjilë e lartë, që ishte ndeshja në Elbasan Arena, po kam përshqypjen si tani jo. Me Serbin, po si tani jo. Po duhet kujtojmë edhe diçka se të gjithë e harojmë,
dhe mbaj mend vetëm stadiumi sold out me Polonin. Ne sold out kishim edhe me Moldavin, që nuk ka ndodhur sezonet e tjera dhe ndoshta tifozët ishte ajo arma plus e Shqipërisë këtë edicion, por un kam frik në thonjza që her pas here në stadium vinë ata që duan të pasurojnë story në Instagramin më shumë se sa të bërtasin për ekipin kontra. Kjo është pak po e sigurt. Po. Prandaj kjo... them që na duhen më shumë tifoza që prorasin për ekipin kontar se sa. Megjithatë, edhe reagimet kanë qenë të forta, le të themi në aspektin kryesisht asaj që presupozohet tregu i zi, po në fund të ditës tregu i zi është edhe në Londër, është edhe në Stamford Bridge, është edhe në San Siro, është edhe në Olimpico, është edhe në Park the Prince. Është në gjithandej nuk ekziston vetëm në Albania, por do të përcjellë edhe kanë dhe nofkat. E kanë dhe nofkat. Bagarela. Megjithatë, bërë mirë që e hapë këtë temë se ne justifikove pak e njerëz që na kërkojnë bileta. Jo, bileta është e drejtë gjithkujt, duke qenë se bëjnë këto lidhjet, por fakti është që ka dhe kërkesë normale biletash, ka dhe kërkesë shumë simpatike, më bëj 10 thotë, më bën 10, në një histori me check-in të gjesh 10 bileta dynjas. Edhe me gjitha, kjo është në historinë... A ke 6-8 i kam. A ke 6-8 i kam. Ka të natyrave të ndryshme, gjithë kushe ka dëshiren, por mundësia ka që është 22.000 vetë, pa anoj theksoj, në këto 22.000 na duen tifos, nuk na duen thjesht dhe vetëm konsumues Instagrami. Federata Shqiptare e Futbolit ka dalë sot në një qëndrim për shtypë, si pasaj këtë sezon kualifikues për shitjen e biletave, Federata ka vendosur në dispozicion të publikut portalin e-bileta.al, kjo me vetëm qëllim që sportdashit që duan ndjekin ndeshjet e ekipit kombëtar në shtëpi apo në transfer të kenë sa më të lehtë komode rezervimin për blerjen e biletave. Për këtë ndeshje kemi vepruar dhe ndjekur të njëjtat procedura dhe rregulla si në ndeshjet me Moldavin dhe Polonin, ku secili aplikant mund të blejë jo më shumë se 4 bileta. Federata Shqiptare e Futbollit ka njoftuar fillimin e procesit ditën e premte, datë 15 shtator. Por për arsye të mbi ngarkesës dhe radhës madhe të aplikantëve, sistemi ka patur disa herë rënje, të cilat janë stabilizuar dhe shitja ka filluar në orën 21:15 siç është njoftuar në kanalet tona zyrtare të komunikimit. Në portalin e biletarisë dhe në faqen zyrtare të federatës kanë qenë mbi 300.000 persona në pritje në orët e para dhe gjatë shitjes biletave. Biletat e nxjera në shitje në një kohë rekord janë mbaruar. Në të njëjtën kohë dëshirojmë të saktësojmë se biletat e kërkuara nga tifozërit e organizuara që mbështesin ekipin kombëtar në ndeshjet brenda dhe jashtë vendit janë të rezervuara dhe i shpërndahen tifo grupeve të cilët bëjnë shpërndarjet për anëtarët e tyre. Rastet e individëve që kanë bërë pagesa dhe nuk kanë arritur të marrin biletën nga portali biletarist janë zgjidhur të gjitha me sistemin bankar që kanë kthyer mbrapsht gjithë pagesat e kryera. Falenderojmë të gjithë tifozët për interesimin dhe kërkojmë dhe dëshirojmë të mirë kuptohemi nga ta për mosprocimin e gjithë kërkesave të tyre. Çdo stadium i ndërtuar do të ishte i pamjaftueshëm për të përmbushur kërkesat për këtë ndeshje. Federata Shqiptare e Futbollit urojnë që të kemi rezultat pozitiv në këtë ndeshje të rëndësishme të ekipit kombëtar në luftimin drejt kampionatit europian dhe gjithë bashkë të festojmë sukseset e djemve. Kuqezi përfundon edhe një komunikim i imponuar për shtyp nisur edhe nga situata e biletave i Federatës Shqiptare të Futbollit në lidhje me dëshirën e madhe, por në disproporcion të plot me mundësinë. Ka 22.000 vende Air Albania dhe 44.000 vende të kishte, apo 66.000 vende, pra kërkesa do të ishte e frikshme. Sepse në tillë stat ka mbritur, le të themi, dhe progresi skuadrës përfaqësuese të futbollit. Mundësia nuk është e madhe, e me gjitha të shqiptarët do dinë të gëzojnë dhe të qijojnë jo vetëm stadium, por edhe në ambientet ku kanë parë, kemi parë dhe do të shohim për erë ndeshje, si që janë bare, shpi, vëndet ndryshme. Ja, dhe, okay. Kjo ishte thjesht dhe vetëm si një aneksi vogël, plasim pak për 21 vjeçarët e Alban Bushit, ndjekim edhe kronikën që referohet suksesit në Elbasan, për mbysjes me Rumunën, dhe vim flasim e pyesim pak, jo pse është treneri më i gjatë i 21 vjeçarëve, por çka ka në kokë për këto eliminatore. 6 pikë Bushi, sikur ndonjëherë më parë në start. Ose mbase statistika ime mund të jetë më e gabuar se realiteti që ke pasur si trener të shpesh. Jo, është e parë që ka ndodhur, po. Ishin dy neshe të vështira, si transfer të Armenisë, ashtu edhe e Rumanisë. Mund ta quaj akoma më të vështira e Armenisë sepse pavarësisht nga pjesa e parë që ishte 2-0 për ne, na i vështirësoi shumë pjesën e dytë dhe kishim shumë frikë se edhe mbase mund ta humbim ndeshjen nëse ata do të barazonin.
Sa ekipi nuk ishte, nuk ishte mira deri, sidomos pjesën e dytë, kishim shumë probleme me daljen sul. Ishim shumë pak ditë në dispozicion për të përgatitur ekipin për mos pajisjen me pasaporta. Po gjithsesi ja dolëm me sukses, pa e rëndësishme ishte tre pikësh atje për të ardhur me Rumanin, pastaj një kundërshtar shumë i fortë, një kundërshtar që Qëru ka rënë fillim fare në grup, kemi thënë parë se nuk është Gjermania, Spanja, Italia, po ishte koka e grupit, pra ishte një nivel me ata. E dinim shumë mirë forcën e atyre, se çfarë force kishin ata. E njohim shumë mirë ekipin ton, veten ton, skuadrën, do të thonë, të ardhmen ton, çfarë kemi në kokën për të bërë. Dhe e kishim përgatitur mirë ndeshjen, pavarësisht se i vishim nga një transfer që tha shumë e lodhur dhe nga rruga. Kurse Rumania kishte 10 ditë në dispozicion për të stërvitur me ekipin, ishin më të avantazhuar se ne sepse na kishin parë ne, si ne jo ata, sepse ata nuk kishin bërë asnjë ndeshje as miqësore as zyrtare dhe kjo na i bëri pak të vështirë atë pjesën e, domethënë, sidomos goditë standarde se si gjuanin e tjerë. Por gjithsesi mendoj që ja dolëm me sukses, ja dolëm me sukses sepse besuam, të gjithë shumërat besuan edhe para ndeshjes tham që do shkojmë për të fituar sepse është shansi jon. Ai tre pikëshin në Armeni na dha shumë moral, na dha shumë fuqi për këtë ndeshjen e dytë. Ishte ndeshje e ekuilibruar që në pjesën e parë, gjithashtu edhe në pjesën e dytë, pavarësisht se Rumania ishte një ekip i madh, ne nuk është se i lam shumë hapësira, po ata gjithmonë shfrytëzuan ato gabimet që bëjmë ne individuale dhe kjo na penalizon ne gjithmonë sepse janë lojtarë me cualitet me nivel shumë të lartë, edhe nuk të falin nëse ti i jep një mundësi për të shënuar, siç e dhamë ne me portierin edhe golin e parë edhe të dytin, por gjithsesi portieri bëri shumë mirë atë ndeshje, mendoj që ka qenë ai Chelsea i fitores sepse përveç atit topi që dha gabim të kundështarit, të gjithë topat e tjeri ka bërë shumë mirë që na jep të ne shumë mundësi në lirëshmëri në daljen sulm. Me gjitha të, në një 0-2, kam përshtypje më brënda e koshenësës të ndethe sot ishala po mbrit e barazimi. Jo, besim kishin, për ta fituar absolutisht... Edhe me 0-2? Jo, absolutisht që jo, 0-2 me Rumanin minuta 60, me qenë drejt për drejt, ishte shumë e vështirë për ta kthyer Rumanin, dhe për të barazuar terjet e vështirë, po mendoja gjithmonë që po të shënojmë një gol, në basë do të shënojmë dytin, pra kjo ishte ajo, ai mendimi që kishim moment... Po, duke par ekipin, na ipnë dhe ata besim, sepse ata po e kërkonin, nuk është eran moralisht, sepse 0-2 me Rumanin, edhe ekipi mund biri moralisht, sepse, okay, minuta 60, 0-2, nuk është e thjesht. Po e parë që ata kishin shumë fuqi për të luajtur, pra erdhi një fuqi, si më thënë, erdhi nga Zoti i lartë një lloj fuqie që edhe vetë ne nuk e kishim menduar, sepse e thashë pak më parë që ne vinim nga një transfer shumë e lodhshëm, ata ishin pushim dhe ishim ne më të lodhur se ata, por pjesa e dytë ishim u duk në fushë që ne ishim më të freskët se ata, dhe ajo fal gjithë çunave. Për sa përpara që përpara se të marrim dhe opinionet, konsumojmë me ca pyetje dhe mendimin e panos, do të konsumojmë bushin. Çfarë skuadre shpresash kemi Elban? Një skuadër që mund të furnizoj janë, një skuadër që mund të bëj një risik këtë vit, apo një skuadër që dori në atë pragun që ka bërë çdo edicion? Jo, çdo edicion ne kemi bërë dhe edicion, dhe më thënë, që jemi në rritje, jemi në rritje, kjo në diskutohet, dhe më thënë, çdo sezon kemi ardhë në rritje. Por ne jemi Shqipëria, jemi një ekip modest, unë e kam thënë gjithmonë dhe gjithmonë mendojmë për të furnizuar ekipin na, pavarësisht se dhe objektivat tona si trener dhe si staf nuk diskutohet që duam dhe ne rezultate të mira. Unë mendoj që kemi çuar shumë lojtarë në ekipin na, jemi penalizuar në rezultate për vajtjen e atyre lojtarëve jashtë, patjetër që po sezoni që ka kaluar, po është ajo shpresa që, okay, kur shkon për ekipin na nuk ka problem, por ishte një qendër për rezultate. Kanë qenë ndeshje shumë decisive për ne që na kanë munguar lojtarë sezonin e vjetshëm. Se po flasë për rezultate. Kurse këtë vit është diçka ndryshe, ekipi parë është po thuaj se plot me lojtarë, ka i shumë sa që edhe ata që kanë lënë jashtë, janë sigur të marrësh një nga ata që kanë lënë jashtë, që kanë lënë Silvinho, mund të afusit dhe mund të lyre atë pas edhe problemi, kështu që tani jemi pak më të letë. Na morën mitajnë para disa muajve që ka bërë shumë mirë të ekipi A, kurse këta lojtarë që kemi aktualisht nuk është se për momentin është në një gati për të vajtur sot e ekipi A. Nuk mendoj. Mirë, s'po flas për ata që kanë kaluar, po them për këta që janë tani aktualisht. Nuk është, por ka shumë lojtarë cilësor që brenda 2-3 viteve mund të jenë shumë potencial i madh për kombëtaren A. Është grup shumë i vështirë, malore fort, se okay, kaluam, to morëm 6 pikë, po meç pash ka disa gunga të forta për tentuar dy vendet e para kalojnë direkt në Mosgaboj. Apo vetëm i parë. Parë i dytë më i mirë dhe dytat e tjera luajnë play-off pastaj. Dytë po. Jo, objektivat ne ja kemi lënë Rumanisë, Zvicrës, mund të them dhe Finlandës deri diku.
ne dim shumë mirë se kush jemi. Pavarësisht se morëm një fitore me Rumaninë dhe një fitore tjetër me Armeninë, un jam i atë mendimit gjithmonë që si fitoria dhe barazimi, domethënë ne fitove sot, nesër duhet të harrosh sepse futbolli është një sport që do vazhdimësi. Ne kemi treguar gjithmonë që vazhdimësia, kur do vazhdimësi, do dhe sasi lojtarësh, pra do cilësi patjetër që ne e kemi, po do dhe sasi, pra do alternativa. Nuk është se kemi shumë alternativa tek ekipi U21. Kemi lojtarë shumë të mirë, por alternativa kemi pak. Atë pyetjen që më bëri ti pak kur filloi emisioni që çfarë prit nga kampionati shqiptar. Pra kampionati shqiptar, nëse shikojmë kampionatin Maqedonas, janë 15 lojtarë të U21 që luajnë kampionatin Maqedonas. Edhe rrafën Suedin 0-1 Suedi për Maqedonia U21. Kurse në kampionatin shqiptar janë pak. Janë 2, 3, 4 lojtarë, domethënë dy mund të jenë cilësor që mund të luajnë ekipin U21 me këto nivele kaq lartë. Kemi kampionatin më të marrim. Kampionatin kemi më të mirë pa tjetër, po them që japin dorë trive. Në këtë aspekt, them që duhet jemi shumë të kujdesshëm, sidomos ndeshjen që kemi tash me Finlandën, do të thënë duhet ta marrim me shumë qetësi, duhet ta marrim ndeshjen, do të thënë me këmbë, të jemi me këmbë tokë, parë si ka fituar me Rumaninë, nuk duhet të kalojmë në eufori absolutisht, jo, sepse dhe lojtarët e dinë vetë që ç'a forca ka Finlanda, ç'a forca kemi ne. Por ne kur bëhemi bashkë jemi shumë mund t'i bëjmë dëm çdo ekipi. Pra kur luajmë si skuadër, pra kur vrapon njëri sa për dy, atë që bën ndeshje me Rumaninë ne mund ta bëjmë me çdo ekip. Pra kjo është ajo forca jonë. Mister Bushi mund të kualifikohet Shqipëria një si një vjeçarëve. Ka shpresë. Në fund të ditës kemi edicione që bëjmë mirë, që kemi marrë fitore, por s'kemi arritur atë që ka arritur Aja, mund të ke një besim, një përqindje, apo është e vështirë prapë edhe në këtë grup? E vështirë pa tjetër që është, nuk diskutohet që nuk është e vështirë, se më thurë që nuk është e vështirë me këtë grup, nuk duhet t'eshtë normal. Por, janë gjitha mundësit që ekipi ujës të një të marri, dhe më thënë, ta tentoj pra Europianin deri në fund, pra si për vëndin e parë, shtu dhe për vëndin e dytë, kanë kaluar dy ndeshe, ne mendojmë vetëm ndeshen e Finlandës që e kemi muajnë tjetër. Ajo është në kohën tonë pra ndeshe Finlandës. Vetëm ajo. Pano, skuadra përfaqësuese do vjedhë tek Starova përpara se të mbarojë dëshmimet pikante me të cilat ka konkluduar edhe deklarata e Bushit. Po. Albania u ishte. Po, jo vetëm se, domethënë profesioni gazetarit, por gjithnjë ekipet e moshave i kam qef që ti ndjek edhe kombëtaren U21 e kam ndjekur gjithë këto vitet, jo vetëm në drejtimin e Bushit, po edhe kur ka qenë një epokë tjetër. Dhe jam shumë dakord me këtë që thot trajneri, që këtë radhë është një grup shumë i mirë lojtarësh. Vetëm të shikosh gëzimin e golit tretë, kur aty nuk, domethënë të gjithë janë me njëri tjetrin, të gjithë bashkuar, po vetëm të shikosh dhe reagimin që kishin pasi barazuan, pra 2-2 me Rumaninë. Duket një ekip më kompakt dhe nuk është se ka ato yjet, pra Ky ekip ka pas dhe Brojën, ka pas Ramadanin, kanë kaluar gjithë lojtarët që kanë kaluar në kombëtare na, kanë kaluar më parë nga kombëtare Bushit. Por nuk është se ka do një yll të veçantë që ti ta, pa tjetër që lojtarët që shënojnë në sulm e lojtarë pa Jaziti, për shumë, janë lojtarë shumë interesantë. Po jo që të thua është do një yll të veçantë, pra që të loja të ngedle të ka i yll. Këtë radhë është një skuadër edhe një asambël që mua më kujton ndoshta dhe kombëtaren, përfaqësuesen U21 të Maqedonisë, e cila u kualifikua për një fazë finale evropiane dhe nuk është se kishte yje, po kishte një ekip kompakt. Prandaj them, ndoshta ka ardhur momenti i dur që duke qenë se ekipi kombëtar ajo që thot Bushi me të drejtë, nuk ka më nevojë për të marrë siç ka marrë sezonin e kaluar lojtar her pas here nga ekipi Shpresa, dhe Bushi të ketë organikën prej 23 lojtarëve që do të punoj çdo ndeshje, kam përshtypjen që edhe këtë grup që ka në ekipi U21 mund të kaloj. Pa tjetër që mos të kalojmë në eufori me dy fitoret e para, por është diçka që të jep shpresë. Për të dhënë shpresë, Starova ishte një vjeçarët, edhe në funksion, edhe një fitore karakteri kjo me Rumu 0-0 me 2 minuta 60 për mbysin. Edhe të fundit fare. Po, sepse po flisnim për tifozët, shumë shkurt, për ekipin kombëtar. Më vjen shumë keq që ekipi kombëtar U21, se prapë është ekip kombëtar, ka vetëm gjithmonë tribunën të populluar. Duhet të jenë ndeshje të cilat Bushi ka më shumë nevojë për tifozët. Po të kishte tifozë kjo ndeshje, nuk e di ku do kishin kaluar atmosfera pas 3-2.
Prandaj them, ndoshta pak më shumë vëmendje edhe nga tifozët për këto skuadra. Aq më shumë që ndeshjet janë një ditë kombëtarja A, një ditë kombëtarja U21. Jo, mesazhi është i drejtë logjik, por është fakt vështirë me jetën starua 21 vjeçarët që nuk ka rënë. Jo, pra më që po shkruani shikime profesionale, po. 21 vjeçarët në vitin. Unë gjo do të them vetëm. Po. Sa e ka prur atë lojtarin e ekipit kombëtar, kjo detyra kryesore e U21-shit, e gjithë sistemi zinxhir. Pastaj ato fitorët që është janë fitorë. Në objektiv për kualifikim? Objektiv vazhdojmë me këtë ritëm që bile lojtar ekip kombëtar jam rregull. Për mua. Mirë, gjithmonë gjithmonë ka çik edhe çështit. Do të thënë ka ekzot çdo kush, çdo edhe çdo skuadër. Jo vetëm trajneri. Ka dëshirë që të bëjë rezultatet, ndihë ai kënaqësi. Unë mendoj që unë kam ndjekë të dy ndeshjet dhe e marr mendin aty trajneri Bushi ka drejt. Ishin ndeshje vështirë edhe kushtet atmosferike ishin të çuditshme. Por gjithsesi unë mendoj që është i grupi mirë. Është i grupi mirë dhe ndoshta elementi më bazik i U21-shave në këtë edicion besoj që është kanë një harmoni grupi dhe duket mënyra festimit që ata bëjnë. Ndoshta edhe herë tjera kur ka pas rezultate apo kur ato ka pas përmbysje. Shpendi. Ato janë shpendi. Ka pas përmbysje, po shoh që edhe Bajrami që është rikthyer nga kombëtarja e madhe tek U21-shi është ishte shumë i motivuar dhe luante në, më thënë, ishte përqendrimi ishte maksimal. Jam i mendimit që kjo sidomos përmbysja me Rumaninë i ka dhënë një entuziazëm dhe një impuls tjetër të gjithë tyre lojtarëve dhe grupit. Dhe nuk më duket utopike fare që mundet ëndrat në fund fare pa lekë janë. Jo. Kështu që çdo njeri ka drejtë ndërorë. Ëndrat, Starova ishte i prerë faktin në misionin qendror që është një mision kroçal që të furnizojmë anë. Po kush ka nevojë aja në këtë moment? Ka nevojë aja e pastaj. Të vetëm një element që kishte vite që nuk e gjente. Mori mitën dhe tani ai është vështirë që mund prekim skuadrën në kontroll total. Janë gjithë skautet të anglisë, italisë, skaut gjithanë, thirrën lojtarët më të mirë, ka konkurrencë. Po në punë vetë, kërkon të kapi rezultatin, kjo nuk e pengon. Unë nuk është se kur them që kryesori është në shkrin lojtarët njërë në kimë komtarë. Nuk është se ajo objektivi për mu i dyti është atë rezultati pasaj. Për mu gjithmonë është i pari. Bushi. Sepse kjo është i diskutim që të vjeqare. Nuk duhet kundërshtoj Starovën po. Me pa tjetër. Që të ecim paralel kësa radhe, unë mendoj që janë mundësi. Jo, pa le të ecim edhe paralel, nuk është problem, puna është mos të kaloj, puna është që ne jemi këta që ne të kemi lojtarë, të kemi të na prodhoj shpresa. Edhe me siguri që do vjen rezultatet, se duke provu, se të vjen nga njerë, se nuk vjen gjithmonë lumi, thonjë kërcunjë, të të popli. Se të vjen nga njerë ashtu dhe ti mund të qasha dhe me shpresën edhe e ketë amom si që ta pano me Maqedoninë. Që përkoni gjithë skuadra, ka qenë dikur shpresa jonë, e 78-ës, 79-ës. Gati tre qeregu po jërë. Gjithë ishe ekipi kombëtar. Komplet. Bushi. Më falë. Mendoj që janë pjekë kurse, ne kemi thënë edhe disa vite për para që e ardhën e kombëtarës shqiptare do e gjithmonë e ndritur, do të thoja, sepse ne po prodhojmë shumë lojtarë si popull, nuk do të thotë që ne po i prodhojmë vetëm Shqipëri, po edhe në Europë. Pra gjetjet e fundit Bushit aty janë duke filluar nga Berisha, apo edhe vëllezërit Shpendi. Pra, kanë kriju një ansambël të ri, dhe më tënë, pavarësi se kush ka hikur, Mita është larguar, po prapë, kësë kuatë është realisht është solide. Lëvizit, dhe më tënë, vetëm dy lëvizit që përri Bushin, neshe më Romani, nuk fitun ndeshja. Mendoj që ishe 0-2, edhe për balë Romanisë. Sepse Shpecia e Shpende, apo edhe Berisha që filloj të shkelë të gjeshmeqën e... Pecani që... Pecani po, dy zëvëndësimet, po edhe Berisha që ti hype më lartë, dha rezultat tjetër komplet se nesh. Si do qoftë, kjo është një temë, kjo që tha Starova bën sens, është e drejtë, ekipet kombëtare gjithmonë janë zinxhirë në funksion të ekipit kombëtar, pavarësisht se në momente të veçanta, edhe ekipi kombëtar me çdo lloj treneri që ka pasur, apo dhe Silvinin aktualisht, nuk e shoh që e ka të lidhur domosdoshmërisht punën me shpresa, domethënë shoh që i ka ato rekrutimet në distancë në ato hartat e veta europiane. Andaj dhe thash, vjen ndonjë moment do duhet edhe ty që edhe për hartë si vijet institucionit, shkoj dhe ekipi kombëtar në i fazë finale. Ne kemi shumë vite, pa çdo edicion, që kam qenë trajner U21-shit, dhe deri sot që përflasim, qëllimi im personal, pra edhe i stafit, edhe i lojtarëve, ka qenë kualifikimi në Evropian, pa tjetër që po. Por, okej, profesor Sula është pjesë e federatës, e drejtorisë teknike dhe e shef me një sy më ndryshe, sepse
Por është ajo që tha ty që ekipi i parë është më së kompletuar tani, pra është më së kompletuar. Dhe ne kemi objektiv, do të thonë vetëm ndeshjen me Finlandën. Pra, dua të them që objektivet ja lëm këtyre ekipeve të mëdha, si Rumania, si Finlanda. Po kështu duhet të dorëzuar? Absolutisht jo. Po pse? Nuk do të thua objektivat e mëdha ja lëm ekipeve të mëdha. Po ne kemi objektiv Finlandën. Muaj tjetër për të fituar ndeshje. Kurse objektivat Rumania është çdo merr çdo vit merr pjesën europian. Pra ka 3 vite rresh që merr pjesë. Zvicra ka shumë. Ja, me këtë skuadër jo skuadër e ka freskuar. Duhet të them diçka. Kjo skuadër që ti pesot në Rumani, këta kanë qenë ke U20-a 2 vjet bashk. Dhe nga U20-a vinë pra bashk, vinë tek U21-shi. Pra është diçka ndryshe, pra po të themi për Shqipërinë nuk kemi një U20 pra që të luajnë lojtarët bashk. Ne marrëm këtu U21, fillojmë një U21 tjetër, pra kemi lojtarë të rinj. Kurse këta e kanë bazën, pra Zvicra ka një U20 që luan 2 vjet bashk. Dhe mas 2 vjetë ata kalojnë ke U21-shi, e njofin njëri tjetrin. Kurse ne në Armeni kishim 5 veta që e pan për herë të parë njëri tjetër në fushë, një ditë e pan në Stamboll dhe ditën e dytë e pan në Armeni. Po që vi nga jashtë. Pra, prandaj po të them, objektivat ja lejmë këtyre tjerëve. Ne do bëjmë atë punën tonë siç dimë ta bëjmë ne. Mendojmë që e kemi bërë mirë deri tani, dhe objektivi jonë është vetëm Finlanda në Finland muajin tjetër. Dhe të presim që na dalim fund në këtë prizëm. Por në heshtje, ëh? Në heshtje. Jo, mirë, Nik, okay. Duke parë çdo ndeshje mirë, po fakt është. Është një grup lojtarësh që këtë edicion kanë mbështyrën që se janë shumica mos gaboj 2003 apo jo. 2002-2003. Domethënë që është një edicion që ky grup lojtarësh do ta çojë deri në fund. Pra, nuk besoj se do bëj shumë hyrje dalë Bushi me listën e vet në ndeshjet e tjera. Pra, është një grup lojtarësh që ka mendimin që do ta çojë deri në fund. Unë mendoj që do bëj një për lajm Gerdi është një duhet të jetë kampionati shqiptar ai që duhet të furnizojë për lajm Bushin me lojtar. Edhe kampionati shqiptar duhet ta ndihmoj. Por me që jemi ke kjo katë, një lajm është që gjithë to tani atë ekipit kombëtar që jemi komshinë jemi me katë gjithë. Edhe kemi lidhje me fjalë me çfarë po bëhet? Po bëhet një e gjithë java është zon me lojtarët më cilësor që janë këto kombëtarja rrethë që quhet rajonale. Edhe nuk është pak që gjithë javë, mas ditë që mushëm me trenerët tjerë, Damo, Jer, Behari, step by step, kjo gjë. Jo, po që stërvisin këto për trit, me objekt, rritjen e lojtarëve mesatar që kemi. Se të jemi koshjem, baza jo në madhe ka probleme në stërvitje. E kena ne vrasim kokën, rrim, bëjmë apel. Po këtë që thua të sarova është vizioni ja fatë gjatë, si ta kontrollojmë. Po mirë gjerë, jam duke thonë tash ke ato defektet që kemi neve. Akorto, u shan defektet. E kemi bazën e madhe, po ne jemi koshjent që nuk i kontrollojmë dot gjithë edhe kemi mendimin që nuk punohet mirë. Jo gjitha ne punohet mirë, si me tha. Se po të kemi një garanci që punohet kudo mirë, edhe ta shi puna me madhe këtu është përqëndru. Janë, ato kanë ekipi kombëtar vetin, shkon për shëmëllat, bëhari shkon të shofi dama. Në dy stërvitje një aftë, to të rajonalet. Kur e ka kjo, shkon këtë tjetëri, kurdo, e këshu me radhë. Mirë, po kjo lloj tentative për të arritur, edhe sepse Bushi ka pret edhe nga poshtë. Kupton, po Bushi tash i zbulojn 4-5 veta jashtë, punojnë edhe jashtë njerëz scoutit. Mirë, mirë, dakord. Edhe vjetë ndodh kjo që për një aktivitet. Ti bëre një rezume të praktikës si është. Kam përshtypjen se bën, domethënë, jo. Duhet bërë një analizë më të saktë për U21. Për shkak se ti je nga gazetarët më të mirë këtu në Shqipëri. Pra, lojtarët e U21 që luajnë formacion ndeshje me Rumaninë. Pra bërë një analizë saktë. Ku luajnë, që moshe janë? Merë dhe ekipin Rumun. Ku luajnë, që moshe janë sa vjetë? Merë ekipin e Zvicrën, ekipin e Finlandës. Edhe i shikonë. Mund të thash pak më parë, isha shumë i qartë këtë imi. Ne nuk mund të hajmi dot me ata. Asë me Rumani nuk mund të hajmi dot. Sepse lojtarët e Rumanisë luajnë Serie A, luajnë të gjithë në 3-4 kishe Bordeaux, Nantes, pra lojtarë formacioni, lojtarë të gjithë me 90 minuta. Kurse lojtarët tanë, kemi shumë lojtarë që luajnë ke U18 Anderletit, që ishte lojtari më i mirë në fusha i pjesën e parë. Lojtari jonë Behar Ismaili, shumë i talentuar, 2005, po luajnë me fëmijë. Kurse ky rumuni përplaset me burra atje, pra intensiteti shumë i lartë. Duke e parë në këtë aspekt, domethënë gjithë këtë gjë që unë shikoj, por atë që thash dhe pak më parë që nëse jemi bashkë si skuadër, ne rrafim dhe Rumaninë dhe Zvicrën dhe Finlandën, por nëse luajmë bashkë, nëse vrapojmë një sa për dy, siç vrapuam me Rumaninë, mund t'i bëjmë dëm të skuadrës. Po si do vrapojmë një sa për dy? Duke dhënë maksimumin, ashtu siç vrapuam me Rumaninë, ashtu siç vrapuam me Armeninë, sa ishim aq të lodhur me Armeninë,
ai Recepi ka ardhë ditën e fundit në Armeni, erdhi mori pasaportën këtu në Lushnjë, erdhi në Stamboll, i hiku avioni, erdhi prapë pastaj, erdhi në darkë lutjet nesër, ishte më i miri në fush. Edhe me Rumaninë ishte më i miri në fush. Pra ai varpoi sa për 3 veta. Ashtu duhet varpoi prapë në Finland, sa për 3 sa për 4. Gjithë duke vrapuar sa për 3 sa për 4, mund ta rrafim edhe Finlandën atje. Pra në këtë kuptim, pra atë thash objektiva. Objektivat i takojnë Zvicrës që luajnë me Hoffenheim, luajnë Werder Bremen, luajnë Bayern München, luajnë me Lecce. Duke pa lojtarë, jo, ta kuptoj që janë nivelet larta, nuk i përballon dot, po unë thjesht kapen aspektin mediatik të i fakt që ja pra, që ka dhe një recetë duke qëndruar bashkë, mund ta mundim dhe këtë thoti. Mund ta mundim. Atë ta thash në fillim. Po dole në një lloj kapitullimi, pa jo, jo, pa kapitullin, pa u përballur se ti, jo. E kam të kjo pra që një lloj kapitullimi, kush do të fitojë ndeshjet miqësore pra. Ti je se pushim turqu që pjeta bashkë pas. Jo, se kam të kam të pjesë ul. Sepse okay. Jo, se mos e fiton turqi pa pjeta bashkë. Turqi ka qenë nga trajnerët më vlerësuar nga edhe nga institucioni se është një trajner i vetmi që s'ka që ka qëndruar stoik aty dhe kjo ka qenë produkt i rezultateve të mbritura. Ne po ajo që dua të them është nëse Starova tha që detyra kryesore jo, un... është për të formuar ekipin kombëtar, a për të furnizuar an, unë mendoj që është e kundërta, tashmë është aja e cila do të vinë ndihmë shpresave. Nëse kam gabim me ty jam dhon. Me çfarë mund të ndihmoj kombëtarin a shpresa? Do. Me Mritan. Ja, për shembull me Mite me Aslanin, mbas nesër është pushim. Sepse mund ta ndihmoj, them, është momenti që ti shërbej ekipit kombëtar shpresa, atë që ta bësh. Është një datë që është në Zvicrën. Shiko, ne jemi po në një finale, hajde de, po jetë në finale. Tash do flasim seriozisht. Po seriozisht nuk do të flasim deri tani. Ne e shoqë që na ikun Aslani me ato me Mitrën atje ti do ti kthej prapë. Ne nga një anë atë tjetër. Po ju që ka kundër buzhit. Ne nga një anë kërkojmë grupin kompakt, kërkojmë grupin e në finalen e gjoqë që futeshe, se jo, da. Është kuadrë. Unë të ketë do një lojtar tek, po që të prishësh grupin aktual të skuadrës e Bushit, Bushit ndoshta e kërkon lojtarin cilësor, po unë jam i bindur që ndoshta, mos të zëmë emra konkret, po ndoshta një Aslani në 20% nuk është më i mirë se ai i Bushit që luan 150%. Prandaj, duhet të jenë lojtarët e karikuar maksimalisht. Edhe ata që kanë luajtur, që kanë kthyer rezultatin, ndoshta një sulmuse, nuk e di se çfarë, Bushi e di më mirë, domethënë ku i pikon çatia, por që këto kalimet, këto ashensorët lart e poshtë ndonjëherë nuk shërbejnë për mirë. Edhe pas për... edhe shërbejnë, se edhe si Aslani, edhe Mita janë ndjem shumë të mirë, se unë kam kaluar aty i njoh. Qoftë ne do të kemi nevojë, domethënë ata unë mendoj që janë për një pas, për një nesër me shkollën europiane. Në Zvicër, në Zvicër. Zvicër, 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 ne më themi nga fillimi varet nga nevojat e ekipit A. Ekipit A pra, nevojat e ekipit A dhe edhe momenti që po kalojnë dhe predispozicioni, sepse për shembull unë mbaj mend dikur edhe në pozicionin mediatik, por edhe në pozicionin në institucion që gjithmonë ke pasur fërkime dashamirëseve dhe Biazin, domethënë talinte, ta memerte, sa jo, memerte. Dhe Biazin edhe në një eksperiencë jo se Panucci, ka qenë Panucci era më shumë. Panucci nuk fërku më shumë. Po me ta marr lojtarin mos më fut fare, nuk o gjuna. Po pra, në këtë prizëm ka Bushin. Jo, po, jo, tani kur e mendoj kam pasur të drejtë dhe nuk jam mërzitur asnjëherë absolutisht që jo sepse okay, është ekipi i parë dhe ka nevojë sepse se kam pasur nevojë. Pra, po ta shohim aktualisht, ekipi kombëtar tani është full, pra tani nuk kam nevojë mendojmë për lojtar sepse ka shumë. Ka lënë për jashtë, po, pra. 3-4 lojtarë jashtë. Po, tani është kompletuar, po prandaj kam thënë që Shqipëria ka pas jemi në vend me hallen, nuk jemi si Zvicra, si Rumania, si Finlanda. Pra jemi një vend duke u rritur, duke investuar në futboll, duke u rritur. Mendoj që tani jemi mirë, kemi arritur lart. Kemi arritur lart, thjesht duhet ta mbajmë. Pra dhe kombëtarën A dhe U21-n dhe U19-n, U18-n, U17-n. Tani jemi mirë, mendoj që jemi mirë. Tani çdo lojtar që vjen është thjesht prurje, është thjesht luks për të mbajtur ekipin A. Tani jemi mirë. Pra ato vite kemi qenë vështirësi sepse shumë lojtarë ekipi A ishin me moshë s'ka donë të moshë, do të thënë moshë të madhe, kanë marrë lojtarë nga trit, ishte më së jo, po është bazike kjo që tha Starova dhe ka një të vërtetë dhe është ta djeg, ta heq mundësinë që të luash ti me shpresat dhe mban në stoler. Se edhe kjo prani është, kjo është me bokaçurel nervash, nuk shkon pra se të prish punë, pra në këtë prizëm e mbaj në stoli. Jo, ne jemi trener dhe jetë. Edhe unë du t'a kemë stolin e fort kë u ishte njëshi. Unë si trener u ishte njëshi du t'a kemë stolin e fort, asu që së reja do që t'a kemë dhe i stolin e fort. Pra nuk është gabim i rejës ojse i panur të pse ka marrë lojtarë nga Vysinjë, sepse stolin do të ketë shëndosh, kupton se stolin shumë i rëndësishëm. Ato që tha Nevili pak më parë që ne stolin në këthe ndeshim, ndeshim me Rumaninë.
Megjithatë, edhe entuziazmi ku ju dëgjova për portalin e Federatës, a ju lexova në intervistë që the kjo kombëtare jo vetëm shkon europian, por kalon dhe grupin e Europianit. Ishte deklaratë kombëtare na, ishte deklaratë emotive apo e bazuar në diçka? Jo gjithmonë për kombëtare na, se ka problem. Po vetë thot ndeshje e radhës Finlanda për të anën. Janë më të forta ato. Botrorin evropian. Bushi. Ishte një historikisht entuziazëm ka atë të shkurtër, memorien e shkurtër pa. Ishte një entuziazëm pa ferrota, në kuptimin që pse. Unë kam thënë që para 3-4 vjetëve që kjo kombëtare e Shqipërisë, jo më se do shkojnë evropian, por do kalojnë turën evropian. Pra duke pas ne kemi qenë brenda, ne vili ka qenë pjesë e federatës vet, pra duke punuar aty punohet shumë me gjetjen e këtyre talenteve. Edhe këta që janë të ekipi Adari, pra Muçi, Aslani, kur kemi folur, kur kemi thënë këto gjëra, pra e kemi pasur në kokë që këta do të vinë një ditë, kupton? Edhe për këtë e kam thënë, në kuptimin e asaj që Shqipëria do të shkojë në Europian, po do të kalojë turën në Europian. Pra kam thënë unë intervista që mbas ndeshjes me Rumaninë. Dhe ja, domethënë jam shumë besim plot që do ta bëj këtë gjë, sepse e ka të gjithë potencialin, të gjithë cilësinë për të vajtur. Okej, okay, dhe kjo është për ta parë. Megjithatë, në gjithë të bisedë shumë të mirë, ti në fund do mi gjesh 4 bileta mua. Si 8. Jep më i pakti që kërkon. Jo, jep dhe numrin e Albanit të telefonit në ekran që të shpëtojmë ne të tjerët. Që të shpëtojmë ne të tjerët. Kjo është e vërtetë. Kjo është thjesht një batut për faktin se Finlandën e ka kërkuar biletë. Jo, për Finlandën. Do ishte mirë. Do ishte shumë mirë nëse kjo ulërim do ishte e vërtetë. Çfarë kishte të vërtetë? Për këtë Partizani e Gnadi, apo ishte spekulim mediatik? Jo, spekulim mediatik. Është bllokuar sistemi dhe i kanë nxjerrë të gjitha soldatët. Jo, ishte thjesht dhe vetëm spekulim mediatik. Megjithatë, nëse kthehemi edhe për një moment, minuta e mbetura, sepse e lash qëllimisht që mos e pres shumë Koç Bushi, që është në ngarkesën e Finlandës për momentin, për të mos përfitojmë shpejt, për të mos bërë hapësirë, kthehemi pak flasim edhe pak për kategorinë e parë, po përcjellim fillimisht një kronik të, nëse e kemi, të barazimit sotëm Kastriotit me Flamurtarin, dhe që ju transmetuan në CN24, dhe flasim pak për, po pak edhe për kategorinë e parë, mos e ignorojmë plotësisht, po i dhash hapësirën edhe Koç Bushit që të marrë minuta. Nëse e kemi e përcjellim dhe konsumojmë minuta e fundit vetëm. Provon të jetë gjithnjë më shumë prezant. Goditja me kohë. Përmbyllur në barazim pa gola, sfida mes Kastriotit dhe Flamurtarit dhe të dy ekipet shtyn për më vonë shijen e fitores së parë në kampionatin e kategorisë së parë. Kuqezin ishin disë më kërkues në pjesën e parë, ndërsa fraksioni i dytë i lojës foli gjithë për krutanët, që nuk arritën të finalizojnë rastet e shumta për gol. Pjesa e parë ishte thuajse e barabartë në raste për të dy ekipet që kërkuan me ngulm golin. Vendasit rrezikuan të parët në minutën e 18, ndërsa Amit ngjitej ngadalë dhe marri dorë frenat të takimit. Krutanët i lanë teren miqve të cilët edhe pse rezikua në disa raste nuk arritë të ndëshkojnë në portën e malaj. Të besuarit e Ndreu të mbyllë në sun pjesën e parë, por pa ndryshuar gjë në rezultat, dhe ekipet ju drejtuan dhomave të zhveshjes. Pjesa e dytë nisë me një tjetër ritëm dhe futbolistët e të dy ekipeve janë më kërkues në drejtim të golit. Të parat që rezikon janë lojtarët e Flamurtarit, por Kastrioti është më agresiv dhe krijon rrezikshmëri. Madje në minutën e 52, vendasit pretendojnë edhe 11 metësh. Flamurtari nuk ka freskinë në pjesën e parë dhe vuan presionin e të zotërve të shtëpisë. Lojtarët e Ndreut shfaqen shpesh përpara portës, por nuk arrin të shënojnë në portën e teqes. Flamurtari u detyrua të luajnë inferioritet numerik minutat e fundit, pas daljes me karton të kujt të Krivicic. Megjithatë, rezultati mbeti pa ndryshuar deri në fund. Nuk jam i kënaqur për gjitha fazat e lojës, apo për dy pjesët e lojës. Pjesën e parë patëm diçka më shumë, bëm diçka më shumë, patëm me përsi territoriale, patëm qarkullim. Ishin ato 2-3 raste që në paraqitën, që për mendimin tim ishin të pasra, që duhet të shnoheshin pa tjetër, që dhe ne të kishim më shumë rrjedhshmëri dhe lishmëri në lojë. Dihet pastaj pjesët e dytë si bëhen, ka më pak lojë efektive, tensioni është më i lartë, ne jemi gjithmonë ekipi për të mundur, ne jemi ekipi që duhet të, që në përgjithësi rivalet kundër nesh, japim maksimumin. Mosha mesatare e skuadrës tonë është 20 vjeç, kështu që duhet patjetër të kishim 3-4 lojtarë me moshë, me eksperiencë, e thash me moshë, me eksperiencë që të ndërtuar te ajo, sepse ka momente që nuk din ta menaxhojmë lojën, ilçojmë terren kundërshtarit, nuk jemi me ekuilibër dhe si e tillë krijojmë probleme. Megjithatë, nga këto tre neshje duke futur të sotme, unë jam i kënaqur sepse besoj dhe kam besim shumë të madh që skuadra në vazhdimësi do të përmirësohet.
Në fare pak javë 0-0 Kastrioti Flamurtari, përpara se të shkojë te ishte një asist i rezultateve të sotme për Koç Nevilin, për sfidën e nesërme. Nuk besoj se profesor Nevili shikon ndeshjet e ekipeve kundështare për ecurin e vet. Ai duhet të fitojë ndeshjet e tij. Jo, fund, kjo bën sens, por ka diçka, nuk do të ndërpres, po shkon në të njëjtë kohë rikuperon ato pik që shkuan 1-0, 1-1 në transfertën e Krujës. Po me Krujën çdo njeri do ketë... Do jetë ke transfer dhe vështirë, sepse Kruja i kujtoj që është formuar ditët e fundit, ka disa lojtarë që ende nuk po luajnë dhe që do luajnë, dhe do jetë një ekip tjetër nga ky fillim sezonit, po jo vetëm Kastrioti, po edhe Korabi jam i bindur që do bëj një tjetër kampionat nga fillimi aktual. Besën e shikoj prapë në rritje. Dakor, pa Apolonia e Bylis për mua kanë lënë 2 pikë sot që mbase i kujtojnë rrugës. Por do jetë një kampionat i gjatë dhe shumë i fortë. Duke parë nivelin e kategorisë parë këtë vit, unë them pa frikë që është ajo paradhoma që prisnin për kategorinë superiore, mos të them më shumë. Ka lojtarë që janë në nivelin e kategorisë superiore, edhe skuadra. Mund të ketë skuadrën e vil të tjetër trajneri Elbasani të shikonësh ende herë. Të janë ka nisur vetëm java e tretë që mbyllet nesër e zaurohet. Mund të jetë, mund të ketë skuadër që në dhjetor mund të bëj shkëputjen e madhe. Qoftë edhe ju. Çdo gjë varet nga ecuria, mendoj që nga ecuria e rezultateve. Duhet marrim parasysh faktin që kategoria e parë me vetë skemën e saj dhe me sa skuadra ngjitën, sa skuadra zbresin, ka një specifik që ndeshjet janë të vështira dhe janë shumë të luftuara realisht. Sot për shembull bën ndeshje shumë dinjitoze Flamurtari me përballë Kastriotit në Fushkruj. Po. Dhe realisht të dyja skuadrat unë mendoj që meritonin edhe të merrnin edhe më shumë. Por gjithsesi përballjet e kategorisë parë janë minimalisht jo vetëm sportivisht luftuara, por edhe psikologjikisht luftuara. Dhe kush është më gati dhe kush ka besim më shumë, ai mund t'i dalë. Diferencat, ose më mirë të themi, disa klube kanë investuar shumë seriozisht dhe këtë nuk e mohon dot, se ato janë fakte, që të flasësh për shkëputjet mëdhaja, kaq shpejt që në javën e dytë, unë besoj që është pak herët. Gjithsesi çdo klub dhe çdo skuadër dhe çdo trajner e di mirë se si po e zhvillon skuadrën e tij apo ekipin dhe lojtarët e tij. Koha është ajo që do vërtetoj shumë gjëra. Po të pyetje si gazetar, kjo Flamurtari që kanë ngjerë me 2 pikë. Jemi sinqert, un jam ke kjo gar. Është një çikë larg, domethënë shumë kjo distancë që kriju me na. Emrat që kanë, investimet që kanë bërë, vetëm kaq mund të flas, janë shumë serioze dhe emri është i madh. Që unë të analizoj ata është pak jo etike për mua. Do kishe priti, do kishe ishte për një ekip superior. Do kishe prekupum të kishe 2 pikë. Urdhë. Do kishe prekupu të kishe 2 pikë. Patjetër. Ëh? Shumë i shqetësuar, shumë i stresuar sepse jo, ata zonë me sensin këtu do të bëjnë. Kanë shansë që të vinë prapë bën konkurrencë se këtu po na dalin, po na del apo Feri. Flamurtari edhe sezonin e kaluar, nëse ju kujtohet. Atëherë u to mori merr pikë atje, u rrit edhe kategoria e parë më. Flamurtari edhe sezonin e kaluar filloi keq, po pastaj filloi më. Megjithatë, kjo është për ta parë se çfarë do të ndodhi. Do të shohim edhe verdiktin e sfidave të ditës nesërme që hym për pak, jemi thuajse në fund, shohim edhe kalendarin e transmetimit për ditën e hënë, natyrisht do transmetohen 3 ndeshje, 2 të kategorisë superiore dhe takimi Lushnja Elbasani, ndeshje kategorisë së parë në orën 16:00 në MCN Kuksi Tirana, po në orën 16:00 në MCN 24 Lushnja Elbasani dhe në 18:30 në MCN 24 Partizani e Gnatia live nga Arena e Demave. Ky është programi për ditën e nesërme të transmetimeve. Të shohim se ç'do të prodhoi verdikti superiores në VMC. Sfida vështirë për Partizanin, pa do kanë përshtypjen në nxemja e Superkupës. Por edhe starti që të mos shkëputet Tirana dhe një fitore dhe i ndeshje më pak do ishte një moral më mirë. Kjo është e vërtet të qeni fitusja e kupës dhe fitusja e titullit kampion të sezonit kaluar e kthen këtë ndeshje në kryesfidën e javës, sepse mjaft të kujtojmë që vitet e shkuara ka qenë Kuksi Tirana ajo që do ishte ndeshje që do bënte lajm. Nëse po i dim të gjithë vështirësitë e Kuksit,
kam përshtypjen që kjo do jetë prova e vërtet si për Partizanin ashtu dhe për Egnatin, edhe pse prova e vërtet e këtyre jave, sepse deri tani nuk është se kanë të, përballur do një skuadër më të fortë se sa... Gjete skuadrën e katërt? Jo, ende është shumë e vështirë. Është shumë herët. Është shumë herët edhe shumë e vështirë. Po gjejmë skuadrën e katërt, Sarova, për fat. Asun se duhet gjetë. Kujtoha se gjeta po se. As fare. Po jam tretës, po mos u shqetësoni kë shumë. E katërt. Se jo tre janë duhet të shoh se nuk do të bëj. Megjithatë në disa projeksione është si ajo puna e kutive të zgjedhjeve kur hapen ato kutitë para, merr projeksioni ditor. Ish oligarkun Agan do ta pyes. Jo, kjo do të bëj. Ai del mbrapsht gjithmonë. Kjo do bëhet nga pyesin për skuadrën që nuk do jetë në ato të katërt. Sepse të ketë sigur që nuk është mirë. Në investimin që është bërë, unë mendoj që duke hequr të ndeshjen e Erzenit, ndoshta Dinamo në merkaton e janarit, kudo ku të jetë në deri në janar, mendoj që do futet fort për të qenë një prej katër skuadrave, sepse i ka dhe mundësinë. Mirë, përfundojmë këtu, për sot në këtë skane, naturisht do takojmë shumë shpejt, nesër në 15:25, do të shohim Kuksi Tirana dhe Lushnja Elbasani, dhe në 18:30 transmetojmë pra Partizani e Egnatia. Big match interesante, janë sfida për të transmetuar, do jemi live edhe me skanerin superiores para dhe mas ndeshjes. Bushi, faleminderit, ishte knejsi. Shumë suksese, kryesisht me Finlandën, step by step edhe ju, jo vetëm projekti që aplikoni në shpinë e futbolit, po edhe projekti për ju, me shpresën e madhe që të jetë mundësia që shqiptarët shijojnë në një fazë finale europiane për një vjeçaret. Do shkojmë. Do jetë diçka e bukur kjo. Ja, do shkojmë, derisa thonë do shkojmë. Do shkojmë. Jo për anën, për shpresën. Shpresën. Për shpresën. Po. Panu, faleminderit. Faleminderit Starova, ne vil dhe Bujar Pregja, takohemi nesër. A thusë e pëtoj këtë? Kjo prezenca këtu ka ndodhur mas një të fortunali shumë të madhë. Mirë, takohemi nesër në prakndeshjen e orës 16:00 e në VMC. Kemi punë, jemi këtu, kampionati është po këtu, edhe në bileta ju lutëm. Në kanë gjelur vetëm të shkruaj në Facebook. Natë në mirë.